Shikues të ndëruar, përshëndetje. Ekonomia dhe zhvillimi ekonomik vazhdimisht janë një prej kryetemave të fushatave zgjedhore në Kosovë dhe me që zgjedhje po kemi gojza shpesh edhe për këtë tem. Na bie që shpesh të flasim para zgjedhjeve, por edhe kur bëhen bilance të punës e qeverive të ndryshme. Mirë, po situata me pandemine ka bërë edhe më interesant debatin rreth ekonomisë, me që tashmë po flasim për një rindërtim ose rimëkëmbje ose rehabilitim të ekonomisë për shkak se pasojat e pandemisë janë globale, jo vetëm në Kosovë. Për ta kontekstualizuar, në Kosovë para zgjedhjeve në fillim të fakteve do të nisim me diçka që është e sotit në tentim për të marrë të dhënat për Kosovën e poshtë që ka rënë faqja e Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik. Nëse sot keni kliku në Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, ajo që keni po është kjo, account suspended, faqja e Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik spunën, kështu që të dhënat të cilat do t'i përdorin hyrje të emisionit janë disa vlerësime më të vjetra të 2020-s edhe janë projeksione, por kot keni hyrë sot gjatitës nësë ju është dashë ndonjë informat prej kësaj ministrie. Nuk e di nëse është problem edhe me vefaqet edhe me ministri tjera, as nuk du të spekuloj ku është problemi. Por nëse ndalemi të makro të dhënat e Kosovës e shohim që në atë që quhet bruto prodhim vendor ka rritje, kurse 2020 ashtu siç pritet është rënje në krahasim me 2019, por po flasim gjithnjë për projeksione. Edhe norma reale e rritjes pra në 2020 është negative, është -2.1, edhe ajo është projekcion. Të dhëna tjera janë kryesisht deri në muajin maj, madje dhëna e borxhit publik është e 3 mujorit të parë. Jemi duke u shurbyer me këto që i kemi, në disa prej këtyre statistikave dhe indikatorve do të kalojmë më me vëmendje gjatë emisionit. Fash, pandemia është ajo që ka komplikuar ekonominë jo vetëm të Kosovës, por të gjithë botës. Ka pas shtetet e cilat kanë zbatuar edhe politika ekstreme ekonomike, proteksionizëm ekstrem ekonomik, edhe puna nga shtëpia ose puna me maska ka qenë ajo që ka karakterizuar këtë vit për shumicën e njerëzve në botë. Rrjedhimisht edhe për shumicën e kosovarve, kur po them shumicën po mendoj atyre kosovarve që janë në punë. Këto ishin faktet, në vazhdim flasim kontekst. Krahasimin e programeve ekonomike të partive politike kryesore që garojnë në zgjedhjet në Kosovë, sot do ta bëj me katër mysafir. Do të prezantoj fillimisht kolegun tim Zekria Shabanin nga Infokusi. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Pastaj do të prezantoj Safet Gërxhaliun, ekspert i ekonomisë. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se gjejmë. Me mua në studio është edhe Ermal Sajdiku, inxhinier i IT-s. Përshëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit. Dhe Medain Hashani, dekan i Fakultetit Ekonomik në AB. Përshëndetje, mirë se erdhe. Zeki, po e filloj me ty për shkak se kjo puna e fushatës është po aq mediale sa edhe profesionale në kuptimin e ngushtë. Ekonomik nuk po të pys, a po mrin me i njeh miliarda që po premtohen, por po të pys thjesht a po mrin me i përcjell krejt premtimet që po jepen. Nëse nuk ka bëj, ty referu një shifre, kur u premtojshin këto miliarda euro, ose kur ka kjo vjedhja 2.1 miliard, që me po saj duhen aty në hajnave që i vjedhën për me një, të një miliard, ke ma shumë se një vetë, do të veç me një, ke ma shumë se një vetë e diçka muju dëshën me, veç me numru, do të një miliard euro, janë këgja shifrat moja. Nuk kam pa të faj që prezentuve, fillimisht atë që nuk është ka bënë faqe, po nuk është se gjendë diçka të hajrit. Edhe në ata dhe fakte për me ilustru fillimin e emisionit. Nëse ishë referuemi fakteve, është ajo 2.1% që, dhe atë une nëse... Minus 2.1. Realisht, me donat e fundit Bankës Qendrore ka shku në 7.8. Dhe atë na e kemë përmbyll vitin diku me diku rrët 8% në humbje, që nëse e merë, kret këto premtimet e rritjes ekonomike që dalin diku te 5-7%, 7% është rritja e premtimeve maksimale për këtë vit, cila do parti do të që i fiton, po i marë maksimale, për shkak se ka parti që kanë premtu 4.1 të bazur ose 4.5 në të projeksionet bugjetore, po 7 është PDK-ja që i ka thonë pi 5-7%, në i vjen dikon do të prapë edhe nëse rritët 7%, i vjen -1% këna me qenë në atë nivellin e gjendjen krasi me 2019. Pra, gjendje ekonomike është shumë keq, papunësinë kemi shumë keq, për shkak se kanë huaj vendin e punës dikon rreth 60.000 veta, kështu të dokumentune, e një pjesë e madhe njerëzve veç kanë shku edhe ma poshtë, ose janë është rritë kjo shkolla,
e njerëzve në prag të varfrisë dhe në varfri ekstreme. Pra, po flasëm diku për 18% të njerëzve në varfri ekstreme e diku mbi 20% të njerëzve që janë në prag varfrisë. Nëse i shohim i këtë partit politike, çka kanë premtu, që thatë e kanë shumë pak po merë me gjendjen aktuale, do thotë, po flasni për i më këmbjen me shifrat të cilat do të duhej të flisni me një situatë ku gjithçka ishte normale, po flasni për punësime ose për zhvillim ekonomik të vendit, për një vend që nuk kishë pas pandemi, për një vend ku nuk kishë pas asë një krizë tjetër e asë një të lash tjetër ekonomik edhe kishë njësë për një stabiliteti kogja të mirë për me vazhdu me rritë ekonominë. E na fatë kësështë jemi gjendje ku duhet qysh është vepru në 99-ën, kur përshak së është i njëta situatë, dhe 99-ën Kosova ka pas ramin e ngjashme ekonomike, dhe pas 20 viteve na përballim me njëtën situatë sikur në kohë lufte. Dhe të Kosova aktualisht, sa përket gjendjes ekonomike, është ngjashëm me kohën e luftës. Pra do të një plan ekonomik edhe në shta premtimi ekonomike të asaj rikfjeles, rinjallis ekonomike të vendit si pas luftës. Parti të djatha që premtojnë shtesat fmive edhe blanko para për kokë banori, edhe parti të majta që premtojnë rritjet pagave në sektorin publik, a kem rime për cilë disa për i premtimeve të fushatës para se ti skenojnë partit veç e veç, qka për ty ka qenë karakteristikë? Leo lartë në spari vërtet të shprej komplementit mija për investuar dhe për pronarët e këti televizioni, kam pas ndërë të vizitoj televizion edhe qendrat të ndryshme mediale në Balkan dhe në Evropë, po me sigurime këtë qendrë televizive dhe me këtë medi Kosova ka arsye të krenohet dhe të mburët, por kjo e mirë du të promovohet se vërtet ka është një mrekulli që du të përmisoj imazhin e Kosovës. Në rëndë të dytë, du të pajtojmë të gjithë së bashkë që këto zjedhë janë të veçanta, janë mjaft agresive, dhe për fatë keqë, sot shumë më tepër bëhet luftë për zjedhë të prezidentit, sa të parlamentit dhe qeverisë. Në rëndë të dytë, është e vërtet që në të menduarit filozofik të Machiavellit, thuhet që në kampanja zgjidhore, po edhe në përgjithësi, politikantë një e mendojnë, tjetër thojnë, tjetër thojnë, tjetër veprojnë, dhe atë që veprojnë edhe vetë nuk e besojnë. Dhe treta që është më esenciale, kam prit që të pakten në këto zgjede do të ketë paka shumë moralitet politik, edhe pse në politikë është utopike të kërkohet në morali, por barëm kam mendu që do të ketë programe cila do t'jenë të dizajnuar në atë formë, që do të përfshinë tri etapa të kohës, etapa emergjente, etapa e rrimë këmbjes dhe etapa zhvillimore. Mi po të gjitha këto programe e kanë një generalitet që janë të kopjuara nga e kaluara, janë të kopjuara mes partive në mes veti, dhe në këtë drejtim po vazhdohet avazi i vjetër i cili dëshiron të prek shumë atë për atë marketingun agresiv të promovimit se sa substancen, quditërisht kërkush nuk e ka prek si që është do të zgjidhen problemet aktuale. Hajde të themi, një kancer për shushin kosovare është shëndru Telekomi Kosovës, cila parti du me program si do të zgjidhë. Do të privatizoj, do të reduktoj numërën të punësuarve, do t'i ullë pagat, apo do të ketë një scenari tjetër. E keni problemin e Trepqës, nuk jafton vetëm ligji, që ka do të bëtë që të shpëtohet, që ka do të bëtë që të sanohet, dhe që ka do të bëtë që të rritet vlera e shtuar e këtyre koncentrateve, që mos të eksportohen si mbeturina metalike, po të që rritet vlera të tjenë në funksion zhvillimit. Dhe në këtë drejtim, si është e mundur, sot jo vetëm Balkani perëndimor, po dhe Evropa është para një sfide të madhe, si të zgjidhet problemi mes Kosovës dhe Serbisë, dhe e sheh që në farë forme vetëm bajpasohet si problem, a besoj që nuk ka liri në kuptimin e plotë në Balkanin perëndimor pas zgjidhjes së këtij binomi dhe këtij konflikti në relacion me Serbi-Kosovë. Prandaj besoj që duhet në këtë drejtim të kuptojnë të gjithë këta politikanë që pretendojnë të jenë pjesë e garniturës së re, që populli ka ndryshuar, populli është vetëdijsu, populli nuk harron, popli kujton, po në fund të fundit popli dhe denon. Dhe nëse do të flasim ma vonë për programet veç e veç, Ermal të prezentova si inxinjer të IT, si edhe biznismen në këtë sektor, tashe sa kohë, edhe po më duke që si vjetë i kanë dhënë pak më shumë rëndësi, duke që kjo work from home IT-ne e favorizoj pak më shumë, kompanitë IT-së janë ato që kanë posur ngritjen matë madhe në vlerë, në bursa, a po e ndjenë edhe ti këta, a ndjenë levizin këtë sektor ose vëmendje matë madhe?
Unë 2 minuta para se me nisë kësha nisë me diçka tjetër nëse është e mundën. Faleminderit shumë për ftesën. Momentin që biseduam që më ardhë musafir e pa takshë një debat me vetën ose monolog me thonë që mendojsh a është normale me ardhë me bisedu për programet politike të partive sot, kur që 20 vjetë programet politike kanë qenë ose mos të në banalizume me premtime që nuk kanë pas mundësime mbajtë, më thonë duke u premtu miliarda, duke u premtu punëshime të 200.000 venet punës, ose ka pas premtime ose programe shumë të thjeshta, po që nuk janë majtë asë njerë. Për shembull shkputja politikës për bordeve publike, për shembull shkputja politikës për akademisë, për arsimit, dhe gjana tila që s'janë majtë asë njerë. Këto dy gjana kanë ndodhë që 20 vjetë shumë edhe tash nëse mbledhemi prapë me full për programet politike në ambin me në të në kohën, edhe në qka kemi me debatu në asët, apo debatu në këtë plan programet ti thema ashtu prapë banalet pa realizushme, apo këto që jënë të realizushme, po s'po realizohen. Po në anë tjetër nëse nuk i debatojnë, atër është edhe ma keqë. Kështu që me zato pajtojnë me emisionin, sepse diçka duhet me debaturët këtë në programeve. Unë e programet politike ishë si një falloj kontratën mes qytetarit edhe partisë cëllën a e vëtën. S'po ku kësha pas qef që qytetari, bashkë qytetari ja me mendu në atë mënyrë, me thonë kjo është një kontratë në partia po ta ofrën, kjo parti si qeveri, edhe ti dush me nëshkru me ta, me atë votën që jep, edhe në votimet a ashme, këshore pak me ndoje atë u kanë realizu qëto premtima jo edhe ndroje votën, se zbojt nëmi me ndru votën, adin do në thonë nuk është idea me ndru në mënyrë familiarizëm, interes, edhe qka, sepse interesi maj madhë është nëse e me ndonë në qëtë mënyrë. Tash, me u këthyte programet në aspektin IT-së që kena me i bisedu bëse gjatë programit, është pak e të mërshme, sepse IT-ja është e lanë në anash, ka qenë 20 vjetë e në kam pritë që tash me, si e thatë ju, shumir me pandemin, me globalizmin, me këtë industri 4.0, 4.0 që pëndronë, po jo, në programet politike shumë pak po vrejet që mos tem heqë që IT-ja është prioritet, nuk ka qasje të mirë edhe pse të gjithë faktorë, gjithë sinjalizus të janë aty, po nga tregojnë që IT-ja është e armja, po nga tregojnë që digitalizimi është e vetëmja mënyrë me ngrit edhe me përshpejtu zhvillimin e Kosovës, po nga tregojnë krejt botë atë cilat jenë kompani sët shumica, dukën 6-10 kompanive me market cap matë madhin botë jenë kompani të IT-së, të më thonë Amazon, Facebook, Apple, Microsoft, Google, krejt jenë kompani të IT-së. Këto kam pas një ngritje enorme zëtë pandemisë. Para 3 dite, lexova që këta founders Google kanë pasur dikon 12 miliard brenda 24 orëve përfitime. Market cap, normal, po ajo është përfitim me një farë mënyre. Janë shifra enorme që na nuk jenë aty po. Që 20 vjetë është duke u financu bujtësia me gjithë respektin ndaj bujtësisë, se i duhet Kosovës bujtësia, për rezultati nuk është. Grante ka pasur në gjitha sferat e bujqësisë, në industrinë e drunit, në industrinë e tekstilit, ku djenë, po rezultatet jenë shumë të mangëta, sepse bota ka ecë, ka digitalizimi pa dasht ne, apo dashtëm as dashtëm. Kjo është një temë që besoj muna me bisedu gjatë emisionit, që i kam ato i ditë e mija qka kish mujtë më bosi si ermali individ, pa marë parasysh bindjet e mija politike, që jënë të mira për vendin. Kemi me i hi bashkë ndoshta programeve, qatë sa kom mujtë me mbledhën informatat të partive dhe me i analizu. Për hirtë zvërtetës një diçka tjetër sot karo, ose sot unë e kom pashe karo, se e cedi e kur karo, dhe po e që ja Ministrisë zhvillimit ekonomik, ta shkëtojnë e ekonomisë të ambijen. Karo dhe Ministrit, ka një koqë që andë një që? Po, ka një koqë që edhe Ministri, po. Mirë, po, diçka tjetër që besoj e ke vrejtë është që asën website partive nuk i gjenë programet zgjedhore. Për hirtë zvërtetës PDK-ja ka diçka, këto tjera atjo, po e shohë prej grimasës që s'kejnë website-të të partive. I kanë shkurtimisht, dhe thëtë, vetëvendosja në fakt, për qenë korrekt, dhe vetëvendosja ka të publikune programin ka herë, për shakë se nuk është e ka ndryshu tash. Aja ka program alternativën kompletë të tashë sa vite. LDK-ja ka të publikun pjesë të programit të saj. Se ka funksional. Nuk është e ka komplet ata për e që atë një dizajnë e dhe. Po. Edhe nëse po flasim për një situatë të rënduar në teren për këto 15 minuta, profesor, me ndoni që
diçka zgjidhja është pikrisht duke u bazuar në teren apo mund të portohet në një zgjidhje më teorike, më akademike, diçka më shumë e sferës suaj. Përshëndetje për ju edhe për panelistët. Unë e di shta me ndërlidh nëse me qenë se tema është për programet e partive politike. Unë i kumë analizu të gjitha programet dhe ku morën përfundim që ma shumë i kësha qujtë raporti i shpenzimeve të bugjetit që sa programet e zhvillimit ekonomik, për arsye se nëse ne nëmi me analizu problemi kryesor i Kosovës që është të ne dhe mbizotran është që Kosova që 21 vite do thot nuk ka arrit me bo një strategji të zhvillimit ekonomik. Kjo është problemi fundamental që e ka Kosova për shkak që nuk kemi strategji dhe të gjitha qeverit të cilat e kanë qeverisë Kosovën, të gjitha vendimet i kanë marë ad hoc. Kjo krejtë si rezultati një mungesën të një strategjie të politikave zhvillimore të cilat duhet i ketë se cili shtetë, sepse një shtetë nuk mundet me po stabilitet politik pa zhvillim ekonomik. Nëse e analizojmë, dhe thotë, une i kumë rendit diso sfida që duhet i kishin parasysh partit politike, për arsye se mungesa e investimeve të huaja në Kosovë ka arë se rezultati pikrisht mungesës e strategjisë zhvillimit ekonomik, jo stabilitetit politik dhe ndryshimit e shpesht të politikave tatimore. Se cili shtetë, se cili investitori, cili dëshiran me investu në një vend, a i fillimisht e shese qëfar plani ka a i shtetë, qëfar strategjie ka, ku me e orientu investimet, në cilën fush, ku do të orientoj qeveria, bugjetin dhe për me investuaj i nevojitën këto informata. Mirë, po nëse gjdo vetë ndryshohen politika tatimore, dëmon është një risk për investitorin, sepse aj nuk e merë riskën me investu. Elementit tjetër që është më rëndësi, është për shembull që të gjitha partit politike, programet të cilat i kanë bërë, asë një parti nuk e ka kryu se si me i tërhek investitor të huj me investu në Kosovë, bugjetin do të kishte dashë që ta orientojnë në kryimin e zonave ekonomike me një infrastruktur që ti bindin investitorët me investu, për e marim shambull Macedoninë, ja ku është Macedonia, qëfar politika fiskale, i ka pushimet atimore për investitorët, participën në investimet së bashku me investitorin të nënë Kosovë, për shambull e kemi ligjin për partneritet publiko-privat, mirë, po asë një projekt serios nuk e kemi me ligjin për partneritet publiko-privat. Ashtë kemi ligjin dhe për investime strategjike, po... Mo nuk është, tash, nëse qeverit i orientojnë, dhe të thëtë, politikat e veta që ta zhvillojmë ekonomin, të kjo kryojmë investitorve zonat ekonomike, ta marëm një risk, sepse vetëm nëse e merë riskin qeveria në partneritet publiko-privat, mundet me pos të reket investime. Ne, dheri tani, kemi bos dhe në bankës qëndrore, vetëm i kemi, do thot, të hyrat të cilat investime që e mbo në sektorin financiar dhe në sektorin e patunëshmërive. Tjetër që ka është më rëndësi që lidhet me partit politike, është që thash, ma shumë e kësha qujtë raporti shpenzimëm, është se asë një parti politike nuk ka dhonë strategji se si do t'i mbledhë të hyrat publike. Të gjitha për posë që i kanë rritë shpenzimet publike me premtimet të cilat i kanë bërë, asë një strategji nuk e kanë bërë se si me i bërë të hyrat publike, si me i rritë. Unë veç për i marë dytë dhëna shumë nëse e marëm vitin 2020, bugjeti viti 2020 në raport me hyrat dhe shpenzimet publike ka qenë 860 milion minus. Viti 2021 që është miratu bugjeti është 560 milion minus. Dhe thot ma pa ka të hyra publike se sok që ka shpenzimet të bugjetit. Dhe të hyrat publike të cilat inkasohen, këtu kemi premtime cilat bon që të vëshëja me umledhë në vend, mos me umbledhë kufi, ndërsa proporcioni është që 68% e bugjetit mbledhët në kufi, ndërsa vetëm 27% mbledhët në vend. Thuhet se do të lirohen nga tatimi, do zvogljohen norma tatimore, do mon, gjdo ndryshim i normave tatimore reflektohet të tyrat publike. Dhe ato zvogljohen, për këtë arsye, do mon, kemi me një farë mënyre më shumë shpenzime, por jo strategji se si me inkasu tyrat publike. Do të fillojmë tani të analizojmë programet
parti jo ke veç e veç. Në fakt do të kthehemi pas një pauze të marketingut me programet e partive kryesore, ato që i kanë vendosur, tashmë i kanë publikuar dhe do të shohim çka prej këtyre premtimeve sipas mendimit të panelistëve sonte janë të qëndrueshme, janë të realizueshme ose mund të kenë ndikim direkt në teren. Kemi këtër në studio, thash, do të kalojmë në përpikat kryesore të programeve të partive politike, do të fillojmë me levizjen vetëvendosje në programin e soj për ekonomi, parashijet një bank zhvillimore që ulë kamatat, parashijet që të shuhet agjencia kosovare e privatizimit dhe pasurit e prunat i kalojnë fondit sovran. Të rritet në 250 euro paga minimale, ka partite cilat e premtojnë 300 euro paga minimale kësaj. Do t'i kthejemi, pastaj subvencionim në përmjet granteve për ndërmarjet e vogla të mesme dhe mikro, subvencionimi bizneseve që udheshen nga grant në përmjet kredive, të buta do të thjeshtohen procedurat e funksionimit dhe procedurat e të bërit biznes. Në fond sovran thuhet se do të ketë qasje mërgata në përmjet blerjes e letrave me vlerë. Dhe pastaj është një skeme tërë e subvencionimit
të shtresave të ndryshme, familjet me të ardhura më pak se 1 euro në ditë do t'i nxjerrin nga varfëria ekstreme, thuhet. Familjet që kanë fëmijë deri në 2 vjeç do të subvencionohen me 20, do të ndajnë 20 euro në muaj për fëmijë, për familjet me fëmijë 2 deri në 16 vjeç është 10 euro në muaj për fëmijë, një tarif që do të ndahet më pas ka po ashtu skem të përkrahjes së familjeve varësisht prej të ardhurave vjetore. Ato me të ardhura vjetore deri në 5.000 euro rimbursohen nga 150 euro për fëmijë, planifikohen edhe një sërë gjëra tjera. Janë këto disa prej pikave kryesore që i kam nxjerrë nga programi i vetëvendosjes, sa fet besoj kem mbrit kalosh në për të, po ndalem tek diçka që s'është premtim i ri, kjo puna e fondit sovran me që ka spaku prej zgjedhjeve të 2007-s, ndoshta që flitet në një mënyrë ose tjetër të injektohen parat e fondit privatizimit në Kosovë në mënyra të ndryshme. Dhe ideja vetëvendosjes është ky fondi sovran edhe shuarja OKP-s. A është ligjërisht e realizueshme, a është ekonomikisht e realizueshme, a qëndron si premtim? Në rend parë e kam analizu këtë projekt dhe vërtet është një projekt cili kisha pas dëshirë të implementohet, sepse implementimi i këti projekti ose këti programi kishme qeni mishtarë dhe jo vetëm për qëtarë, për edhe për Kosovën, mi po ju e dini që i thonë një dalëshmëri mes dëshirave dhe mundësive. Në këtë drejtim besoj që një ndër emruste përbashkët të arritjes të këtyre objektivave është faktori ligjshmëri ose sundimi rendi ligjit. Në rend të dytë ju e dini që me vite jena duke pritur për një ligjëri mbi bankën qendrore ose mbi bankat i cili nuk mund të kaloj në parlamentin e Kosovës, dhe duhet të kuptohet që jo vetëm implementimi i këtyre pikave, po edhe kur bëhet fjalë për investime të huaja, qoftë direkte, qoftë në forma tjera, duhet të kuptohet që mosuniteti politik dhe mungesa e sundimit të rendit dhe ligjit janë elementet kyçe, të cilat duhet të garantojnë implementim të një ligji të tillë. Nuk mjafton të thuhet se do të krijohet vetëm një bankë zhvillimore që i ka kamatat e ulta. Në të kaluarën shumë parti politike kanë dalë me tentativa që do ta kemi një bankë vendore ose nga një postbank me parat e postës, po nuk është arrit. Dhe në këtë drejtim besoj që është mirë të qëndrojnë letër, po duhet të qartësi si duhet dhe një okay, formë do të jetë realizuar. Për të shku, për të formulu pak më ndryshe, profesor, a është program i cili është post-pandemik, është i anglisht i thonë spec built për situatën aktuale, për pandemi, me këto specifika, apo është diçka që është bartë prej 2019-es, apo prej krizës që e kemi pasë dhe marrë? Lartë më falë, para prakish, besoj që e tëra kjo po lidhe me atë që thash në fillim, kam pritë që zdo parti në këto zgjedhje do del me një program tredimensional në aspektin kohor, emergent, e rrëmjëkëmbjes dhe i zhvillimit. Dhe në këtë drejtim unë shoh këto shumë më tepër si in last stage, do thotë një etapë më të vonshme, se që i takon një fazë emergjente në cilën gjendet jo vetëm Kosova. Prandaj besoj që në këtë drejtim duhet ta kemi të analizuar edhe nga dimensioni kohor, kur mendohet dhe çka mendohet të realizohet dhe cila do të jetë rruga legjislative ose ligjore që duhet të ndryshohet për të arritur këto objektiva. Okay, profesor. Unë e kam analizuar edhe programin e vetëvendosjes, do të thotë që i kanë paraqit ata mirë, po unë thash edhe ma herët që unë ndërlidha me atë se asë një parti politike nuk ka tregu nga komi siguru burimin e financimit. Për arsye se ty mundesh me pos lista dëshirash. Dëshirash, fonton dëshirash, për mu me një farmënyre këto janë fonton dëshirash, duke po me qenë se unë jam eksperti auditimit dhe e një shumë mirë punën e buxhetit si funksionan. Nëse na i morëm vetëm 4 pika të buxhetit, do më thonë janë 103% shkujnë, për shkak vetëm nëse e morëm pagat dhe meditjet, kanë pjesëmarrje në tërë buxhetin, ndikon 33%. Investimet, mallra dhe shërbimet, pa cilat nuk mundet me funksionu qeveria dhe komunat, shteti, përgjithësi, ato vetëm këto dy pozicione arrin 50% buxhetit. Po hajde të hjekum investimet kapitale, po supozojmë se 2 vite nuk do të bojnë investime kapitale heq, mirë po ato 2 vite bojnë dikon 800 milion. Kështë që për 2 vite, do mund se dikon 400 milion janë investimet kapitale. Po partit parashojnë, mirë po ka vija trasha revitalizimi trep që janë do të terme që po, jo, pa u konkretizu mirë. Do mund, dhe gjemë, nuk mundet me pos bank zhvillimore, sepse banka qendrore e Kosovës
domani ka disa kufizime të cilat ligjore dhe fundi monetar ndërkombëtar ka ato të drejta që ja lejan edhe që nuk ja lejan bankës qendrore. Ne shembull nuk kemi leç tregut letra me vlerë, si rezultat që dy faktor kryesor, dy funksione kryesore nuk e plotëson banka qendrore. Domthonë nuk e ka emisionin e parash dhe ndërhyrjen e politikat monetare, domthonë shtetit. Ne nuk kemi. Po thoni që është kot ky premtimi që jo, nuk është fondi sovran edhe çosja e nevojitën, nevojitën shumë ndryshime ligjore me u bë. Fillimisht të mundem me thonë lirësh, mundem me shku në vet. Me u morë vetëm me ndryshime ligjore për me fillu me inicu. Edhe prap duhet me morë edhe pëlqimin prej fundit monetar ndërkombëtar. Për arsye se fundi monetar ndërkombëtar neve na kontrollon, sepse ne nuk e bojmë emisionin e paras, okay. Dhe të gjitha letrat, domthonë paraja që është në treg, monitorohet pi bankës qendrore dhe pi fundit monetar ndërkombëtar. Prandaj unë mendoj që to janë pikërisht domthonë nuk ka diçka që mundem me thonë po ka me u bë kjo. Për shembull, për dallim prej partive tjera, çka mundem me thonë është që vetëm ja vetë vendosja ka para po pagën minimale 250 euro, ndërsa këto tjera 300. 300, që është gati më e realizueshme. Po, gati më e realizueshme, mirë po, prap thash, kostoja e çdo ndryshimi e prek buxhetin. Unë nga njëherë po mendoj, a kanë ekonomista, partit politika, jo mi matë këto efektet bugjetore, cëllat parashien programin e të. Kisha me u pajtu, definitivisht me këto do të propozime të partive politike, si kur njëra prej partive të kishme dalë në program vetë që i parashe ligjin për fondi investive. Evropa është duke arritur efekte enorme pozitive të absorbu kapitalin përmes fonde investive, Kosovë nuk ke ligj dhe tek tash ka fillu do thot në bankë qendrore të bisedohet, të krijon grupe. Mirë po, nëse ju po shihni, nëse analizoni investimet e huaja direkte, thot është ky fond investim nga Britania e Madhe, nga Gjermania, nga vende ndryshme. Prandaj kjo është mundësia që të absorboj kapital edhe nga diaspora, edhe nga të tjerë. Mirë po, duhet të kuptohet që garanca kryesore për fonde të tilla është sundimi rend i ligjit dhe stabiliteti politik. Sepse dua të besoj që pajtohemi edhe ekonomi më stabile, jo vetëm në rajon, por edhe në Evropë, nuk e kanë luksin që brenda një viti kalendarik të kenë dy pasgjidhje dhe tri qeveri. Ajo është pak si te, por është madje edhe për Kosovar të ermal, nëse po jemi dëshmitar të një trendit kohëve të fundit ka pas Ministri të Inovacionit pa të më hapë dikur, spaku 4-5 vjetë, ka grantet të cilat nuk janë asë Kosovës, për në cilat Kosova ka e qasit, qoftë këto të mi vjeqarit, qoftë fondet të bëjes për start-upa, për mikrobiznise, për investitor, tri, a shek diçka premtuese të vetë vendosja në këtë drejtim, ose qka do veqoje si diçka që paraqet potencial për influx tri të ekonomik më përgjithsi? Qka është me, që është shumë shtirë me edhe spodisi me potencu në mënyrë soma të thjeshtë dhe që industria IT-së në përbot e ka pësu një eksplodim të madhë në se cilën sferë e sidomos kove të fundit edhe në qeveri, sidomos në këto shtetet e vogla. Na nuk kena strategji të tjilë, na nuk e kena pas prioritetet dhe nuk e kena në asni program IT-në, për fat të keqë. Nuk kena mujtë. Në që më duke të LDK-ja e ka përmend kodimin në shkolla, në programin e si vjetë, i këthejmë i LDK-së ma vonë. I këthejmë i ma vonë, besoj, po nuk është prioritet askon. Mbyllja e Ministrisë Inovacionit, qaj e që ka qenë, me gjithat këqia që ndështë taj ka posë, nuk është dosh me ndodhë. Në fakt është dosh me qenë prioritet Ministrija Inovacionit dhe Teknologjisë, që është mbyll, që për mu ka qenë gabimi maj madhe që veri skalume edhe vazhdon me qenë gabimi nëse mbyllet. Nuk kena mundësina me ikpi teknologjisë, sepse gjdo faktor po nga të regën që vende mas shumë të të punës në botë ka në IT. Roga maj madhe mesatare në botë është në IT. Punësimi i vetëm që mundësh me bo në distancë është në IT. Vende mas shumë të të punës të hapën në Kosovë e në IT. Roga mesatare maj madhe në Kosovë së është në IT. Këto nuk janë faktet thjeshta, këto duhet mja hapë sy dikuj, dhe mund janë të mjaftushme që mi të regu dikuj që duhet me qenë prioritet edhe Ministria Teknologjisë duhet me pas bugjetin matë madhë për gjitha ministrive tjera, jo pse për koncepsis është vetë mja mënyrë me transformu Kosovën e
e vogël që e kena. Në vetëvendosje unë këtu nuk po shoh diçka në program, do shta mungojnë disa gjana të programit. Vërtet është, kjo është çka kam selektu. Thot vetëm shpresën që është këtu që tatar këta kanë mendru diçka në komplet konceptin që ka qenë deri tash. Koncepti që ka qenë deri tash i ka munguar IT-ja gjithmonë. Në fakt buxhetet që ka qenë para pun për IT për çdo vjet është zvoglu, që është çesharake, më son vend që më urrit. Është agjencioni shtetërorin të i informacionit OSHI-a që e ka bu një punë të mirë, është investuar të shumë, po nuk e di se sa është u përdor. Sot po është bu kërkesë shumë e madhe në shumë industri që me u kriju një pozitë ekzekutive në shtetë, na po e quina CTO i shtetit, që shumë shtete jënë të e bu edhe të implementu. CTO i bjen? I bjen Chief Technology Officer, do më thonë shefi teknologjisë së shtetit, arsyeja themelore sepse askush nuk po pret që situata politike ose sfera politike që sot me kuptuin industrinë e teknologjisë, sepse ka lëviz shumë shpejt. Nuk po presim ne me pas inxhinier lider politik, inxhinier specializum, sepse nuk është Albini është inxhinier vet, po nuk po presim që ai ka eksperiencë. Na po presim që me pas një pozitë dikush, edhe disa emra unë bëlloj i pata shumë më zgjedh ata se kanë Kosovë një stil, që kanë fuqi ekzekutive në transformimin digital të shtetit. Tash transformimi digital i shtetit sjell mrapa vetes shumë të mira që janë shumë lehtë shpjegueme. E shkurton, e shpejton qytetarin edhe e shkurton secilin proces të punës në qytetarit. Sot gjithçka matet me kohë dhe një qytetar i Kosovës sot i hub dikon, është e maç me ajo, për fat të nuk ka shumë dona se sa kohë hub për me marr dokumentacion, për me prit në rend për certifikata, për me prit në rend për dokumentacion. E gjithë kjo është zvoglimi i GDP-së shtetit, sepse ajo është e hum kohën në sanë banale që me transformim digital ti mundesh me imenjanu ato. Sot flitet shumë për korrupsion, për nepotizëm, për këtë këto mundesh me imenjanu me transformim digital. Unë nuk e di pse merren partitë politike me fjalën korrupsion, nëse ishin marrë me fjalën transformim digital, ti automatikisht e nënkupton zvoglim të korrupsionit. Sepse nëse ti e implementon digitalizimin në për proceset të ndryshme të institucionet publike, korrupcioni vetë vetë ju bjen. Pa pas nevoj ti me mendu për ligjin, edhe për sundimin e ligjit, edhe për drejtsina, për diçka, ti me teknologji së devon ato. Sot komunikimin me qytetarë ki ma shpejt, sepse qytetarë po flasin, po dojnë me fol me qeverime, me Facebook, me Messenger, me ju qas shpejt, me videokonferenca. Sot arsimin mundesh me e bo digital. Do të thotë që 20 vite arsimi jon nuk ka psu asnjë ndryshim, nuk ka kur farë, por na po presim me pas rezultat. Që e bisedu ma arët, do të thotë po presim që me nduri. I kena mundësit, nuk e dija e din partit politike për derisa shkruin programet të tila, që në Kosovë ekzistojnë dy kompani që unë i di që qarkullim kanë miliarda dolar që mire me sotver engineering këto. Dy kompani ekzistojnë, kanë zyre, i kanë përmi 30 punëtor, e vetëm ajo kompani vlenë ma shumë se komplet buxheti i Kosovës që është. Nuk e dija ka shku një partit politike me i vizitu, nuk e dija sa i pranoj, po me i vizitu edhe mja bo, që ka mujna na me bo që jo qëta 30 me i bo 300? Kompanit po vinë, po marin njerës, po i marin resurse që luftojnë, anasës o luftën dhe konkurencën, kompanit këtu e kemi vetëm për resurse, edhe askush nuk e din do shta që eksistojnë, askush nuk i ofron kur gjë, as zbritje toksave, as zyre papages, as zbritje qmimit energjis, apë qa bëdion, për na presim e pas foreign direct investment, a i ki këtu ka nërdha ta, ose e kundërta, sot kompanit që përfasojnë edhe kompanit e tjera të mos bëjt ashtë marketing, na punojna, na kryna shërbime për kompanit që qarkullimin e kanë sot dhe të fish Kosova. Do thot, produktet edhe shërbime që na i kryna në datu zyret e vogla në Prishtin, sot përdorin për qeverisë Gjermanis, përdorin për qeverisë veneve ndryshme të botët, përdorin për Lufthansa, që është kompani multimiliarde, përdorin për Mercedesit, për BMW-s, për shumë kompanive gjigante në botë. Po na ende du të me full për caktimin e subvencionimit të bizneseve që jetesh nga gratë. S'kam kur gjë kundër kësojna, pse jo? Po ka gjana super matë mëdhaja që këto pasta ishin duk shumë të panevojshme që mundet me i bo qeveria. Nëse e këshin digitalizu, cilin do pi sistemeve? E këshin ngrit kapacitetin e këty në gjana, se këto pasta ishin duk qesharake. Ishin ngrit punësimi, sepse na për çdo ditë që e humbim në këtë sen, na e humbim fuqin punëtore që e kemi. E zvoglojna kapacitetet e tona prodhuse. Nëse marim e këshur që kemi prodhu tash, edhe po këthena ta jo e faza parë, pse tash kur nuk i strategji, kur nuk e ki prioritet IT-in, normal që s'mundësh me prodhu diçka interesant, sepse shumica e bursave që janë dhënë në Kosovë që 20 vjetë,
prej Kosovës, qeverisë Kosovës, po edhe pi partnerëve ndërkombëtar, nuk janë dhënë IT. Pse? Sepse kur s'ka qenë IT ja prioritet. Nëse e marrim me këshyrë me numër, sa inxhiniera janë shkollu jashtë Kosovës, në bursa ndërkombëtare, është minimal, shumica kanë qenë në ekonomi, në shkenca politike, në jurisprudencë. Nuk kam kurrë kundër aty në që kanë qenë. Por nëse kishte qenë prioritet digitalizimi dhe teknologjia informative, sot kishte pas shumë, na sot hjekim të përdori ashtu si fjalë, sot në kompaninë tonë janë të hapur 10 vende të punës që mund me u pagu për minimi euro, në kompani tjera në Kosovë janë të hapur për minimi vende të punës që mund me u pagu në minimi euro për kokë, edhe nuk ka kapacitet e tila Kosova. Pse? Sepse nuk e kena strategjina, nuk e kena si Estonia. E tragedia e kësona që po e flasër që është let me e bo, nuk po lypim na me zbulu diçka të ujë në nxehtë. Na nuk po lypim me e bo. Na po thëmë, nëse kemi pas mundësi me investu 2 miliard euro në asfalt, atëre na kena mundësi 10% të qasoj shume, që bojnë 200 milion euro, me investu në edukim të njerëzve për teknologji informative. E ky edukimi nuk bëhet brenda natës, për fat keq, sepse për me kriju inxhinier nuk mundesh me kriju me një kurs, nuk mundesh me kriju, dvyn kohë, dvyn me rregullu shkollën fillore, dvyn me rregullu shkollën mesme, dvyn para shkollës fillore, dvyn fakultetin e edukimit me prodhu arsimtar edhe mësuesa që kuptojnë teknologjinë informative. Kjo ka fillu në pështetet ma e mendo, sepse atje i kanë 80 milion banorë dhe në Gjermani edhe është problem, është operacionet jeshtë problematike. Në Kosovën 2 milion banorë, është shumë let me prodhu kësi gjana, është nuk në vëjtet investime, kur po flasën e 200 milion duket shumë, për 200 milion janë 20 km autostradë, po më duket, nuk janë diçka e pa arritshme, do të nuk është që nuk i kemi ato të holla. Veç i kemi kanalizu tjetërka. Veç i kemi kanalizu tjetërka. Nëse ndalemi tek, pra po thëmë, këto shifrat, sidomos të subvencionimi i shtresave sociale, po këthejmë të ajo poenta, apo duket program post-pandemik, apo diçka tjetër? Ermoni e ngritin e qështje shumë të rëndësishme që kretë partit politike e harrojnë. Në thëtë, unë bëse që kena me folë gjatë saj kohë për arsimin edhe lidhjen e ti me tregun e punës që është kyqe, dhe për me duken që Sharoke ka i herë këto premtime që i bojnë parti politike. Po duke e cilë një shambull shumë konkret, dhe kur qeveria e Kosovës vendosim i hapë një botë 8 universitetet publike në Kosovë, edhe hi e hullumtoj qka është puna e tëne. Në Ministrinë e Arsimit ekziston një hullumtim, një analizë që e kam bërë vetë Ministrinë e Arsimit, dhe me ekspertat e vetë, dhe dikon në 2017-ën, edhe në top të analizë, në kryt analizës atë, kur e kam pa nevoja që të në universitetetve, nuk për përmeni me emën për cilin universitet, për është universitet publik, a thu që asë profesort e asë student nuk e tim për shka shkojnë. Do dhe që kjo është gjendja, do dhe që mas nej presim na student me ardhë dhe me dit me punu në IT, ose me ardhë dhe me punu me gjithë një vend të punës atë. Nuk është faj studentit, nuk është faj asë i profesorit, është faj i mungesës një strategjie komptare që na nuk e dim që ka na duhet mas 5 vjetë, mas 20 vjetë, mas 10 vjetë. Dhe të Kosova nuk e ka një strategji komptare të zhvillimit që përmeni profa maherët, po nuk e ka asë një strategji të IT-s. Dhe të na nuk e dina, dhe që ka me pas nevoj Kosova në IT, pas ato një licencave të Microsoftit që i blenë edhe i renovojnë gjdo dit, gjdo vet, edhe aty dhe të lidhë prap me korupcion, dhe se dikush e gjenë ma lirë dhe shtyjën kompanit me zvete, e në faktë është një njeri që mund me bo ata përshokë se është licencë e Microsoft, dhe si ku e blinë tjetër konë. Në smunë. E tash, po do me dalë të këto programet, sa partit politike e kam parasysh qëtë gjendje të qytetarve në vend, kur bojnë programe ekonomike e masaj e kthejnë në politikë për mi zbatu atë. Po në vesh pak isha mund të lidhë me Ermoli. Shambullë Ermoli e ceke shumë mirë, do mon që si janë përcaktune, për atë e ceka dhonë që në momentin kur një shtetë nuk ka strategji zhvillimit, edhe nuk i ka të përcaktun prioritetet, nuk i ka të përcaktun tyra që shko mi realizu, sepse gjda investim bëhet një cost benefit i analizë, do mon analizë e cost benefitit që me përcaktuaj, a vlen me investu në IT, cëllat kanë me qenë prioritetet e shtetit, ajde nëse na investojmë në zhvillimin apo profesional të inxhinierave se të ne nevojitet edhe zhvillimi profesional, për pas që
e kryen fakultetin, do mon nevojitën edhe ju keni qenë vetë, do mon keni studiu në Evropë dhe e dini do mon që nëse nuk mirësh me zhvillimin profesional ti kime mbetë aty, sepse fakultetin... Po, a njështë fakultet, pa të besia, për më faqet në dëtëj, nëse si kemë përcaktum prioritetet, do mon do të mi përcaktu shteti vetë prioritetet, viti parë kome qenë viti arsimit, sepse nëse në këtë vetë ne do të mirë me vetë me arsim, ose viti 2 kome qenë shëndetësia, ose viti 3 kome qenë ekonomia. Do mon, prioriteti kretë këtyne do të me qenë ekonomia, për këtë arsye ka probleme... Që sa analiza fatkecisht ka plët, do të këtë raportën ndërkomtare dhe atë vendore, në të reqim vrejtjen, ku janë ato zbrastirat? Madje, do të kur na i kem harru shkolla profesionale në vend, do të ka studime e studime që thonë që e këthevni që knajtë se që ka duhet me investu shteti, për shak se na nuk mund me zhvillu bujësin që shpretendan vetë vendosja nuk kena bujës të kualifikun. Do dhëtë njerës që din me milarën edhe me nëzirë maksimumin prej një parcele, do dhëtë në bujësi moderne. Ta shembol, grantët cilat jenë dhonë për bujësi, grantët jenë orientu të kapitalisë. Nërprej këtu për shak se duke e pos parasysht që vetë vendosja në pushtet ka qenë pak këtë pjesën e husjeve në bujësi, duhet me ja faturu tjetër kujtë. Vesh kalo telegrafikisht në përdo prej pikave të vetë vendosja. Që të ndroj partijë? Janë shumë e interes, dhe thëtë, qëftë banë ka zhvillimore nëse zgabërë, se fondi sovran, rritja e pagës minimale, edhe subvencionimi i këtëne shtreseve të grave, kryesisht për që lidhët me ato mikrobizneset që të na. Kur flasim për vetëvendosin, për planin ekonomik të vetëvendosin, dhe me pas parasysh që vetëvendosja ka në program të saj, dhe ndryshimin e konceptit ekonomik, nuk e ka vetëm një plan, dhe dhe të komplet konceptin që na jena mësu me pas një ekonomi të tregu të aktualir, dhe të vetëvendosja ka në program e ndryshu, dhe të a është mira, në dela, është këtë jetër sen, po vetëvendosja synon me ndryshu komplet të ekonomi që na jena mësu me pa dheri tash. Dhe thëtë të është një shtetë zhvillimor që synon aktualisht dhe të është nësë zgaboj Tajlanda, Singapuri, edhe Korea Jugu të zbatojnë një model të ngjashëm, ku shteti, për dalim prej Amerikus, ku shteti ka një ekonomi mikse dhe ka në dorë, dhe të ishte dorë në ekonomija të këto, dhe të shteti ka kompetenca për te asoj që i nga mësu me po tash, dhe të kërë shenë një biznes, që është ka falimenton, këta vetëvendosja e synon me pas kontrolën në asetit ati biznesit, dhe të minimu me fitu bashk me biznesin dhe mesit, dhe për këta bon ka shvillëmure, fondit sovran kanë kuptim me një program të tilë, për shak se shteti e bashk financën biznesin, edhe punojnë bashk, zhvillohen bashk. Edhe këtë subvencionet e biznesit kanë kuptim nëse e shenë në këtë mënyrë. Po qa ka dëshmu, realisht, kretë edhe në Tajland, edhe në Singapur, edhe në Korejt të Jugut, këj model dhe të ka rrit investimi në bizneset e vukla, dhe të që janë kryesisht të mikro, dhe të përklasën për një dhe në trep të punësun aty, dhe të që kanë bo hiperprodhim, dhe të i ke ndimu bizneset e vukla, ke bo mirë, mi financu, mund ngritë në kom, pa e që i ka prodhue 2 litra qumsht, deri që tash i prodhon 500 litra qumsht dhe nuk ka ku i shetë. Për shkak se tregu nuk mundën me absorbu kapacitetin që mundën me zhvillu këta. Nuk e di që shkanë me bo mas anaj. Nuk është e spjegune kjo pjesa tjetër asigurimi tregut qka do të me ndodhë dhe mas anaj, po aktualisht nëse shihet që është të dhe si model, nuk është e ka pas sukses në vendit. Nësof, kemi pak ma pak banorë se në qatë pjesë të azis, po mdu këtë mu. Nuk e di që shkanë, dhe të na kena pas problem të asë me qumshtin këto, dhe të nuk kushit në gjatë pandemis, 7.000 litra qumshtin i dershin në ditë. Në qësë më leo të shkurt, është vërtet që nuk kemi arsye të jemi shumë kritik nga kjo që shohemi në platformën apo në programin e vetëvendosjes, nga vetë fakti që ta nuk e kanë traditën 20 vjeçare të qeverisit, dhe në këtë drejtim besoj që duhet ju për shansa vrejtë që është një skenim i realitetit, mi po unë besoj që do të mbështetni që ose thëmë që pritjet për ndryshim janë shumë të mdha, unë besoj që fillimi ndryshimin do tjetë suksesi më madhë, sepse trashigon nga e kalura shumë probleme cilat janë etabluar dhe definitivisht vetë fillimi i ndaljes të keqës do tjetë suksesi më madhë. U përmen shumë herë subvencioni, definitivisht në që se ka pas kërimi më madhë në 20 vitet e funi ka qenë keqëpërdurimi subvencioni. Amre jo tash dalë të një prej partijet që ka qenë përgjatë. Edhe një lidhje me digitalizimin,
krejt Evropa është orientuar në një afarizëm pa letra dhe në Kosovë si duket i pengon një gjë e tillë, sepse sa më tepër letra ndor, mundësia për burokraci, informalitet dhe krim të organizuar është më e fuqishme. Prandaj besoj që politikbërësit e ardhshëm të Kosovës duhet ta kuptojnë që digitalizimi nuk ka alternativë. Kjo pa letra në Kosovë ka konotacion tjetër. Do të shohim në vazhdim programin e Lidhjes Demokratike të Kosovës disa prej pikave kryesore që kam shkëputur nga programi i tyre. LDK-ja parasheh pagë minimale 300 euro dhe heqja nivelizimit sipas moshës. Nuk ka pensione nën pagën minimale që nga viti 2023 parasheh financim për biznesin nëpërmjet fondit të garantimit të kredive, inkubator të veçantë për biznise dhe zona ekonomike, mbrojtje të investitorve, mbështetje për eksporte, voucher skema për certifikim për cilësi dhe trajnime, parashes zgjatje të afatit të ligjit për investime strategjike, diçka për cilën kjo parti është posaçërisht krenare viteve të fundit, parashes digitalizim të ekonomisë dhe të sektorit publik, madje dikun e parashes që të gjitha shërbimet e teknologjisë informative sektori publik ti kontraktoj nga firmat vendore që mbase mund ta diskutojmë, nuk e di ligjërisht a është krejt në rregull ajo punë. Mbledhja TVSH-s brenda vendit, rimbursimi shpejt dhe automatik i TVSH-s dhe më pas ka edhe një sër skemash që kanë të bëjnë me rritje të fondit për garantim të kredive, po ashtu përmendet regulativa ligjore për e-commerce, për tregti elektronike dhe disa qendra inovative, madje thuhet në të gjitha 7 rajonet e Kosovës. Nëse nuk jam gabim, Ermal, LDK-ja spoku shkruan mas shumë për IT apo dukën ma binz. Un kom premtu që së fasë për politikëve së për IT, po në gjë, këto jenë matë mirat që mundësh me i ledzu sot, sa do që jenë shumë cekta, për fatë keq, nuk ka kur gjë definitive. Po kalim në përbullit po inta tash. Po nuk ka, gjë, jenë shumë sipërfaqësore. Edhe nuk po shon numra, nuk po shon diçka konkrete, më thon kjo. Kjo nuk është diçka që po lypi science fiction, do të thon nuk po lypi diçka, po shumë më përpara e kisha pranuar një program më thjesht se kjo, po më konkret. Ku ka numra shumë thjesht, ku ka nuk kena me lejoni profesor në fakultet teknik me i majt më shumë se një lond. Sa okay. Kanë ka 6, ka 7, shembul. Nuk dhja është mira keq, le të analizojnë ata mira keq, po s'po ku me pas diçka kështu konkrete që ndikon matshme. Që është e matshme, që qytetari mundet mas 4 vjetë me thonë falë, po qëta se ke plëcu nuk votoj më për ty. Qka unë e shohë problem të letë kjo është, kjo është politike që apo e thomë, si kanë mjamu shmendjen qytetarit që me i besu që kjo program ka më realizu, sepse kanë mujnë 2000 me bo të njëtin program, që është shumë i mirë. Personalisht si inxhinier, po mënej që është kur pesho që përmendet IT-ja, për mu po më pëlqen. So ka mujtë më mbështet kjo dhe si du të më mbështet, të kthena të lidhna me tema paraprake, nuk është shumë e komplikume me kupturën cine kësojna, sepse sot IT-ja në Kosovë, shërbimet IT-s, është e vetëmja industri që ka balancë tregtare pozitive në shtetë. Do të thotë, ne dikun 8 fish ma shumë sielim pare në Kosovë, se sa që largojnë pare prej Kosovës. Në IT, asni industri tjetër në Kosovë as para vërsisht nuk ka balancë pozitive tregtare. Kjo është faktori thjesht, po i kapshëm dhe tregon boll. Kjo nuk është tash, kjo ka nisë që 10 vite. Sot, e vetmi produkt ose shërbim që na lehtësisht edhe kemi qindra më shumë nevoj e shesim në vendet e zhvillume evropiane, është IT-ja. Sot është shumë vështirë me prodhu diçka në Kosovë edhe me shit në Gjermani. Po flas diçka shumë thjesht, këpuca, garderob, djath, patligjona, është shumë vështirë me prodhu në Kosovë me shit atje, se konkurenca është enormësisht e madhe. Në cilën sferë të agrikulturës e ki Spanjën, e ki Holandën, e ki edhe një pjesë të Ballkanit çfarë bëjnë. Cilë ma të regon diçka, kemi raste të veçanta, të produkte shumë të mira të Kosovës, si vena, si lëngje, po janë shumë pak. Ekstrem ma shumë, dhe të fesh 20 fesh. Eksportën, madhësia e tregut Gjerman është e tilë që nuk mundesh. E bën faktor. Dërso në zhvillim sot verik, është i vetmi vend ku produktet që po ndërtohen në Kosovë janë duke u përdor, janë duke u shit, janë duke marrë startupet e Zvicrës. Zvica është qeti ndoshta më i fuqishëm në financiarisht në Evropë, por po blen gjana në Kosovë dhe po i përdor. Sot kompanitë e Zvicrës marrin shërbime digjitale këtu, nuk po flas vetëm software, po flas SEO, po flas social media, po flas programe, po flas support teknik në Amerikë.
Në Amerikë, për te oqeaneve, do të thot aplikacionet të ndryshme që ndërtohen këtu për shiten atje. Mu këthy të programi lidhëkës prapë të thëmë, është programi maj mirë që mund është me e ledzu, nuk këm pëlqen që s'është konkret, nuk këm pëlqen që s'ka gjana se kanë mujtë me thjeshtu këtu. E kanë mbështetja për eksport. Mbështetja për eksportin qka? Rritja e fondit garant, për sa më rrita e fondi, shërbimet e IT institucione publike kryen nga kompani lokale, që une që 10 vjetë jëmë të këto, bohët me leqë, e kanë si ide shumë mirë, kur ishte në vizit... E di që e kanë në program, për me zata duhet me konkretizu... A shkel konkurencen... Ka qenë, mendoj se me... Me vazhdoj shto, dhe të ka qenë i tentim edhe i maherëshëm, dhe të kur Mimoza Kusari ishte Ministre e Tregtisë nëse zgaboj, ishte ideja, Safeti ka me qenë në Odë Ekonomike në atë ko, ishte ideja e favorizimit të produkteve vendore në përgjësi, bërshak se nëse shkojnë në për të ministri, shumë ujtë Kroacis, ujtë Finlandvenet, ose lëngjet kompanive të ndryshme ndërkomtare, për nuk shumë produkte vendore. Edhe kanë tentu me bo, u kom premtim qeveritar, jo elektoral, për nuk ka bo për shak pikrisht të shkeljes ligjit për konkurencen, edhe asaj ideje që prokurimi nuk mund është me favorizu të një kompani të saktune në proces prokurimi. Dhe që kjo konë pengesa pas për me ndalu. Për kuptoj, për këto është një zopa ke, nuk është që shëroke, po është e qudeshme. Transformimi digital nuk nënkupton vetëm teknologi. Këtë sanë që... Po thunë ndryshime dhe të legislativit edhe... Në kuptën ndryshim të kulturës, të legislativit, të qasjes, të gjithë shkafit, këta du të me mëdumë shumë kërë shumë të mbrojtja investorve, rritja investimeve. Du të me kuptu që në IT, investitorët në shumisë në rastet të jasë nuk i shef. Këta po mendojnë që në teknologi informative, investori vjenë edhe maron grupa, edhe maron objektin, edhe tani dhe të një. Në teknologi informatike, investorin të jasë nuk e din. Unë e thashë në Kosovë, ekstojnë dy kompani që vlejnë në treg ma shumë se 5 miliard euro, edhe askush nuk e din që ato ekzistojnë. Se ato krejtë që ka vinë me bu, këto vinë me marë forcë, resurse njerëzore, edhe me shvizu trunin e tyne, edhe me sjellë pare këtu, s'pa ku me dhonë rroga shumë të maja. Këta nuk vinë, këtu si njerëz, ti nuk mundesh edhe me i kërcnu me dashtë, se ata ndoshtë asfari nuk egzistojnë, gjithë ka egzistojnë internet. Se dhe kësta e ashtë e maja lartë, ati e me i pagu, fuqim punëture. Po, pikresht, për që ata që ndia që për para, kër ka non investorët, për para kanë shop fabrika, kanë pulandën e parë, pilandës pare kanë marundi diçka dhe kanë shqit jashtë. Në teknologi informatike, kjo nuk egziston ma. Do të mundru komplet qasja se do të me kuptu qka do me thonë me investu në teknologi informative, qka do me thonë me investu në kompira, me gjithë respekt ndaj kompira dhe që në shumë mirë, sun i ho. Po është komplet tjetër qasje ndaj investitorve. Siguri, nuk ka siguri, aty siguri është në internet. Nuk është siguri që kimi rujt ata se... Qartë. Programi i LDK-s, profesor, nëse e përmendet pagën minimale, këta e kanë rritë 300 dhe partit tjera njëjtë, nuk ka pensione në pagën minimale, po të ndojt i veqoj disa që janë ma shumë specialiteti juaj që i bjenë që pra bugjetit duhet të ndryshoj dukshëm ose unë po keshë kuptoj? Jo, është, une isha ndalë dëmonë të, për shamëll kjo është mbledhja e të vëshës brenda vendit. Në treguve edhe maherë, dëmonë që është diçka absurde, duke pas parasysh që është njëri nga burimet, thuaja, kryesore të sigurimit bugjetit, do mund që është që bënë pjesëmarrjen 68%, do mund në tyrat bugjetore 68%. Tash, shemëll qka e poshë në diçka që nuk është cek, për shemëll që e ka planifiku privatizimin paket, komplet, do mund LDK-ja. Se e po është program, do mund që ajo diçka më dëkë dishë shumë absurde, do mund më bo një inventarizim, më bo një registrimit gjitha asetet ndërmore publike edhe me dollë komplet, krejt edhe më mbyllë agencioni privatizimit. Do mund brenda një dite me dollë komplet privatizimi për gjitha ndërmore cilat kanë, janë ndërmore shëshërure. Nuk kanë metë edhe shumë. Regull, po menaj që është diçka absurde me publikum privatizim gjitha ndërmarët. Për shambull, mbledhja, thotë rimbursimi shpejt dhe do mund shumë janë si dëshira edhe aktivitete që kanë mu bo, po ju diçka që është e maqme... A ka shteti kapacitet për t'i bërë këtu, se më pas... Nuk ka kapacitet bugjetor, që tu është problemi. Okej. Se...
për shembull, unë tregova tyrat që janë paraponin 2021, janë 1 miliard 880 milion. Shpenzimet janë... Dërsa dolat janë 2 miliard e... 2 miliard e... 300 e dishka që i bjen janë minus 560 milion. Ta është 560 milion që janë minus, munduhen me i siguru për mes bilancit bankor, duke emetu letra me vler, duke i parapo kredit prej bankës botërore, prej bankës evropiane, ose rritjet borgjit, prej fundit monetar në dërgumtar, do mund në përmjet rritjes borgjit publik, dhe qka, do mund sistemin financiar kërko nuk shihet. Që LDK-ja për shembull thirret që kanë ekonomista shumë, mirë po sistemin monetar, financiar, dhe më honë nuk e kanë parapo askon, që është një gjohë shumë që do të më marë. Tjetër që deshta më ndërlidh me Ermalin edhe Zekrion, për shembull të puna e shërbimeve të teknologjisë informative, të na ekziston ligji prokurimit publik, për shembull përdorën dy kritere, janë për të vlerësimit, do më në shmimi ekonomikisht ma i favërshëm edhe shmimi ma i ullë. Asë një institucion nuk e përdur shmimin ekonomikisht ma të favërshëm se s'din me apliku formulen. Do më në është i formulë pak ma i komplikune, është procesi ankesa mundet me ozatë ma shëmë, mirë po atyre ju konvenan shmimi ma i ullë. Sepse mësë me shku, mësë me ozatë e zotë a i procesi prokurimin, mirë po në legjë eksistanë. Ta shemëll që është diçka e mirë që mundemi me thonë është i prokurimi që ka fillu dhe me honë me u implementu në për institucione të Kosovës, është edhe agjensioni qëndrori prokurimit publik që i monitoran gjitha organizatat bugjetore në përmjet sistemit i prokurimit. Mirë po, këtë që ka shë dhe me honë të ona e LDK-së dhe me honë prap gjdo gjo është veç ka mu bo, po s'ko të matëshme. Shembull thot, kemi me bo financim për biznese në përmjet fundit garantimit kreditore. So shuma. Në qëfar viti, ku kemi siguru mjetët. Kemi me bo skema voucher për certifikim dhe cilësi trajnime. Në cilin vetë kanë mu bo. Qëfar shume do të investohet. Dhe mon, skemi kredit qka janë absurde. Dhe mon, pojtë vetë. Mendoj, Zhaky, që skema voucher për certifikim e cilësi trajnime është fantastike si ideje. Vë, si ideje, po, mirë. Nuk e dija është vetëm e LDK-s, besoj që gjitha partive kësha pas qef me qenë, edhe qeverisashme. Nuk e dija e kompotit gjitha partit. Nuk e kompo, është folë që që 10 vite për këtë ideje, edhe menoj që indikon shumë mirë në kompanit private këtu që japin trajnime. Edhe, pastaj konkurenca, sepse shteti është mirë, jep vouchera, jep mzonsave, drinis, edhe ata se e zgjedhin se ku pëdojnë me shku me i, na pithona me i cash out qatu vouchera. E kjo i shtin kompanit vendore që japin trajnime, me rritë cilësin, sepse pastaj kanë ingrejhin këto. Është interesant, po që pëdo që akësha pasja dhe me thonë, cilin vetë fillon, sa ka me qenë voucheri, cila mosh përshijet, cila mosh përshijet, qëpa drejtime, kjo është që po mungon shumë. Në rrënë parë unë kam problem me vetë faktin që LDK-ja është në qeverise, qoftë e para, qoftë e dyta, që 20 vite dhe këto është dashtë i takojnë të kaluarës. Në rrënë të dytë vetë faktin që kemi një budget të miratuar në parlament që e kap një shumë për 2 miliard e 430 milion euro. Dhe në këta 2 miliard e 430 milion euro që janë zotime, se nuk janë parat e gaqme, kemi reduktime në tri shtyllat kyqet funksionimit shtetit në arsim, në shëndetësi dhe në siguri, e dëshma nëse mire që shumë atë e për është një program si marketing agresiv kampanës gjedhore se sa një realitet. Në rrënë të dytë, nuk mund të anashkallohet fakti tjetër që shumë institucione në Kosovë, vërtet në rrënë parë mungon një me të madhë mungese e dhanave dhe statistikave. Në rrënë të dytë, edhe me tutje në Kosovë, për fatë të keqë, nuk dhjetë që ka kalkulohet në eksport. Nuk mund tjetë eksporti evidentuar vetëm për mes madhrave që eksportohen, po zakonishon madhra dhe shërbimet, dhe në vendet të zhvilluara ekonomikisht janë tri komponente, janë madhrat, janë shërbimet dhe punët e kontraktuara për kompaninë ati vendin, vendet të treta. Definitivisht do të tunë kam pas këtë problem me cilin një marë kove të funit dhe po e them një dukuri që është shumë interesant. Që se pyrë një doganat e Kosovës do të thonë që eksporti Kosovës në vitin 2020 themi ka rritet krasushme dhe është afër 420 milion euro. Mi punë që se ju analizoni tyrat nga jashtë
të adresuara për shërbime madhra të kompanive vendore, cilat izoton banka qëndrore, tyrat janë tre fishe asaj që lajmërohet. Prandaj besoj që në këtë drejtim duhet shumë më tepër një avancim i këtyre dhënave, sepse edhe në aspekt ekonomik, edhe në aspekt psikologjik, edhe në aspekt promovues është në nënçmim për Kosovën të thuhet që Kosova në vitin 2020 ka 420 milion apo 430 milion eksporte. Psikologjik edhe politik, po e lëm sa fet, nëse është, po thu që është tre fish diskrepanca, problemi është që krejt pasyrat ekonomike i kemi gabim, rrjedhimisht dhe prognozat janë gabim. Në qoftë se pyetni Ministrinë e Punëve të Jashtme ose Ordin Ekonomik të Austrisë sa është eksporti në Kosovë, ata do thojnë vitin 2020 kemi pas eksport 118 milion euro, dhe kur e pyet për strukturën e eksporteve thot 58 milion janë madhra, pjesa tjetër janë shërbime. Dhe kjo është ajo që i mungon Kosovës. U tha shumë mirë, sot sektori që më shumë ti gjeneron hyra është IT-ja, sot sektori që më shumë të e promovon Kosovën është IT-ja, dhe besoni që nuk ka dhëna të sakta sa kompani janë, sa kanë të punësuar, cili është qarkullimi, cili janë hyrat dhe cili është kontributi. Por ajo që ka është më interesante në këtë drejtim, besoj që është pak sa nënçmuese për qytetarët e Kosovës të flitet për arsim dhe avancim të arsimit me uljet buxhetit, të flitet për shëndetësi dhe avancim dhe mbështetje të mjekëve dhe të stafit me uljet buxhetit, dhe të flitet për mbrojtje dhe siguri kur e keni për forcat ushtarake keni të kurit buxhetit. Prandaj po shihni që definitivisht nuk është e rrugës sot të besohet në atë çka shkruhet, po të kontrollohet dhe të monitorohet ajo që realizohet, sepse është tjetër të dëshirohet, por shumë e vështirë edhe në aspekt ligjor, edhe financiar që të implementohet një gjë e tillë. Edhe një bloki marketingut për të kthyer më pas me specifikat e programit të PDK-s dhe të AAK-s në pjesën e fundit të emisionit.
PDV para shef fond prej 500 milion euro në form të mbështetjes financiare për biznisën në vitin e parë. Pastaj para shef rritje të kapitalit fondit kosovar për garantim të kredive deri në 100%, 15 milion euro vit grante për të rinë dhe të rejat që kanë ide biznisi në form të vetë punësimit, hapësira ligjore për mundësi të investimit të mjetëve të trustit në vend, vetëm për projekte të zhvillimit ekonomik, që ka do që i bjen kjo, dhe më pas parashën i farë rritje të skemës e pensioneve që i bjen pensionistët e moshës rritje të pensionit 20%, pensionistët kontribut dhënës rritje 35%, pensionistët veteran të luftës 30%, të gjitha pensionet tjera në shumën 30% të rritet, po ashtu familjet të dëshmorve në bas të numrit të dëshmorve në familje do të kenë më shumë privilegje, paga minimale nga 170 në 300 euro dhe të rritën pagat ekzistuese në sektorin publik prej 30%. Profesor, është programi që i ka mas shumë të shifra, pyetja është, a janë të realizueshme tash nëse i kanë konkretizu e para e dyta nëse rriten pensionet, pagat edhe paga minimale, a ka pare këtë ven? Osa i buxhet? Po, tash ti është që i PDK e ka para po këtu, s'po ku për dalim, do më një ka caktu edhe me vite edhe me shuma, që është do të thëtë një përparsi... Program dukë shumë ma konkret, po thënë. Ma konkret, edhe është të puna e këtyre rritjeve të cilat janë para po, në jam skeptik në raport me këtë bugjet të cilën e kemi, për arsye se treguva edhe ma herët, në vitin e parë ne jemi 500 milion minus. 560 milion e kemi bugjeti që është miratu për vitin 2021. Mirë po, tash ne nuk pishovëm nga i kam para po të hyrat. Nëse thu ka me rrit 500 milion, ka me bo fundin, nga kemi marrë ato të hyra. A kemi para po nga privatizimi, a kemi para po me rrit burgjin publik, do mon arsuetimin, do mon se cilës parti po i mungon arsuetimin, nga kanë mi marrë këto mjete. Shambull, nëse thua të rritën 30%, tash mu minjerë për mdel bugjeti, i gjitha poga, aty janë dikon 650 milion, herë 30% gati 200 milion, kime pas kosto matë lartë, do mon nëse mirën për pas gjitha pogat. Shtu që, pa i para po të hyra, do mon në nuk... Plus skemat pensionale nëse rritën për 30%. Skemat pensionale nëse rritën, do mon 40%, se cila e kohat kostën e vetë bugjetore. Mirë po në thash nëse si sfide Kosovës është që do duhet të mirët për bos investimet joint venture, për me pos zhvillim, unë e shashtu, se në momentin kër shteti e merë një risk, do mon du të më rritë partneriteti publiko-privat, për morëm shambull telekomin, ta është në gjendje të mirushme, mirë po në vitet e mahershme i ka dhonë dividend qeverisë Kosovës. Pra ndaj, ne të hyrat duhet mi orientu si mi rritë në përmjet dividendës. Do mon duke e morë riskun me bo investime të përbash këta me ndërmore shëshrore, me dhonë me partneritet publiko-privat, shteti me marrë një përqindje të aksionëv, në përmjet përqindjeve të aksionëv me rritë dividendën, po ashtu do të mendoj për shumë që nuk është para po as njëherë, do më honë të politika jashme të ambasada cilat janë do të me posë diplomaci ekonomike, sepse ata diplomatet ekonomik të cilat operojnë në shtetet e Evropës, ata duhet të bojnë një hullum tem, se qka munden me selektu dhe me i filtru investitorët e mund shumë potencial dhe me i rekomandu shtetit që me jau përshtot politikat investu se atyre investitorëve. Pra ndaj, kjo po mungon Kosovë që so vite, do mund se s'kemi as një strategji të politikav zhvillimore. Pra ndaj, gjdo rriti on thash, do mund për mu është me risk shumë të madhë, në smuj me thonë që mundet me realizu, pra arsye se on pishon numrat, nëse ata nuk më argumentojnë nga kanë mi marrë hyrat. Sepse edhe në fillim e thash këto, çdo gjë është e parapone si raporti shpenzimeve, jo raporti hyrat. Nuk kem të mund se ka kanë mi siguru hyrat. Po, rime këmbje kje sloganin edhe ki rritje të pagave, të pensioneve edhe të fondeve për investime. Pak që është e qudishme këtu është se pak ka dhe kontradikta mrena programit, kur të ledzën, për shemull, me një anë po i ndihimon kompanit me ndërmarit me 500 milion euro, po tani pja u rrit rrugën minimale në 300 euro. Kjo është për i ndihimoj, po tani pja u marë pare të petë.
shumë kontradikt. Ose me një anë po nisësh në alësini partije djathë, tani po inkrena po bosh partije majtë. Është pak e qudishme për biznismenin, ndërmarsin... Po të këja ka bo kontrën, ka nisi partije majtë, është bëhet djathë në tërku. Po qëtu nuk përsho, qëtu përsho edhe djathë edhe majtë, edhe socialist, edhe kapitalist, e pak përbohet kjo gjuruldi, mos të foli me ato që kanë qenë në qeveri edhe tash qytetari ka me mëtu kueshit. Unë e qa kësha thonë, jo PDK-s, për gjitha partive politike që ndihma e ma e madhe që mundi mja udhonë sot bizniseve së mështë mi ndihmu heq, mështë mi u përzi heq. Unë nuk besoj që shteti duhet mi ndihmu me 500 milion euro të tyne, sepse është shumë rrezik që ma shumë i bën dëm se sa që i ndihmon. E para i bën dëm sepse krijon konkurrencë jo të barabartë, sepse ti nuk mundesh të gjitha kompanive ndërmarrin me ndihmu, nëse i ke ndihmu konkurrentit tënd, po ty nuk të ka ndihmu, atëherë po ja e patina një jump start, si më i thonë, një shtytje, e ty me të lonë mbrapa. Normalisht shumë më mirë 500 milion euro me investuar ata në edukim, me bu skem, me bu revolucion të arsimit Kosovë, e pastaj ndërmarit këshin me përfitu shumë ma shumë, sësa me i marë ata një granë 10.000 euro ose 15.000 euro, sepse e këshe hek brengën elementare që e ka ndërmarit sën që është resurset njerëzore, edhe edukimi i njerëzve që e kanë. Qajnë këto, 15 milion euro në vetë është një ide shumë interesante, po së është e mjaftushme, nuk mundësh me bo ndrime me 15 milion euro, sepse në vetë po thu për të gjithë të rinjët e grantët që kanë ide biznesin formë, gjithashtu mundësh me kriju probleme ma shumë. Ma mirë është mja undreq këtyne me i trajnu këta për punë, me i trajnu që me kohën të gatshëm këta me kriju diqka, sësa me i dhonë pare se kemi pas skema të grantëve. Sot, të gjithë ministrit, të gjitha ministri që japin grantë të shëmica aty një janë asë që s'kan ide që ka me bo me bugjetë dhe në fund, pak para se më ukry viti, lëshoni do grantë dhe sësë zditëm që ka me bo. Grantë kur nuk janë interesante, kur nuk janë inovative, kur nuk kanë pru në Kosovë që 20 vjetë diqka. Nëse që 20 vjetë në tregoni diqka që një rrasë që një grantë, qeverisës ka pru diqka, mos flasim për keq përdorime që kanë qenë. Sëpse ndoshta jo të gjitha kanë qenë keq përdorime. Për me gjitha ta, në thelbë, nuk janë interesante për një shtetë në vitin 2021. Sot e posh një ide, e ledzova sot, ose dje, përmirësëm një nëse kam gabim, këshin premtu një ndërtimin e një spitali. Ndërshë, këshin me qenë shumë inovativ nëse këshin thonë pëndërtojnë a një spitali online. Me thonë me fakte, me dalën e zu, sa për qenë të pacientve shkojnë në QKUK edhe kthehen me vetëm një vizit rutinore. Këtë cenë mundësh me kry me ndiqka online, sepse ki kamerë ti, ka kamerë në spital, ofrohet pacienti, thot kështu, e merat vizitën rutinore, edhe e krym punën pa i pas shpenzimet e kohës, shpenzimet e objektit, tash nëse ndërton spital, pse dush me pas konkretisht me tregu, sa është kapaciteti i mbushën, a ki doktora, se une e di që ka munges të mjekve në Kosovë, ata përthojnë dojna me ndërtu spital to do what? Që ka me bo në spital, kush me punu në spital, kur ti mundesh me bo një spital online si qeveri, me thonë jena të parë që kemi bo spital online, jemi të parë që i thonëa pacientit për vizit rutinore nuk i nevoj me hypë kjerit, me arë prej vitis në Prishtin, me prit në ren, edhe nështa doktori ki që ka me bo, ka me thonë që legojnë kamerë, thotë që ka bëni analizat, kur ti bëjsh analizat, hajde prap, a i shkërin bë analizat, vjen prap, i shef analizat, thotë jo tash dush mi bë analizat e urinës, a i shkërin bë analizat, vjen prap, jo tash dush mi bë të fecesit, e kitë kjo ka mujtë mu bë online. Për shemë një ide t'il, unë e vetë kësha thonë, wow, po shkoj po votoj për qëtë parti, se një me e pas kanë konceptualizu qytetarin para gjithë Covid tjetër. Për me dorë me thonë pëndërdoja në spital, kjo për mu është këtë gja banale, në 2021, pa pos asë një analizë, kush ka me punu, sa ka me kushtu, ku ka me marë paret, a është vërtet e nevojë, ndoshta është, ndoshta e më gabim, ndoshta është. Por, based on what? Sistemin informativ shëndetsor nuk pe bojnë. Êshtë investu miliona euro në sistemi informativ shëndetsor. Miliona euro nuk funë. Unë sigurimi shëndetsor ju, ma mirë është mi orientu, do me honë këto investime me siguru, me funksionalizu sigurimin informativ shëndetsor, edhe me bo, dhe me thonë, me vendosë funksion sigurimin shëndetësor, se sa me ndërtu spitale. Këto janë të mund prioritetet. Ka qenë njëta me hapjen e, që e dha kolegu Zegria, me hapjen e universitetet, se të nuk e pos dhona, ti merë konkluzione, pa pos informata. Këto zakonisht e ndgabushme.
ti nuk mundesh me hop me investu në spital, njëtë ka qenë me autostradën, do më thonë na pos aspektit komtar që kemi pos, asnjë nuk kemi pos informata se so është shfizushme, so kushton... Visibilitet. Visibilitet, feasibility study. Do më thonë, njëta është me zda, njëta është me shkolla, njëta me zëska. Nëse kështë pos health information system, do më thonë, sistem informativ shëndetësisë, ti e kështë ditë sakt, so pacienta po kam probleme me zemër, so kam probleme kështu, oj nevojitet kjo edhe e kishë dit investimin ku me ose ski historik nuk ki fare problemi është për shembull që sot ti nuk e ki historin ti test nëse ki punë të dy mjek i me hum aspektin kur gjysore më dhon anamnezë me ta na e kem nis është në spital veç e nisëm për informacion do të pikërisht prej ish ministri që vjen prej kësaj partie, zot është prej Uranis Malit, është qendra kombëtare e emergjencës në farë formë, që ashtu nëse zgaboj emrin e ka pas, është në obërt CKUK-s, zot janë shpenzuar diku 8 milionë euro, edhe në fund masi është përfunduar krejt projekti, ka dalë, zot është raporti i punkryesit, zot ja aprovuar prej Ministrisë së Shëndetësisë, edhe thotë se ky spital është i rrezikshëm për jetën e pacientëve. Pse? Për shkak se sistemi i ventilimit aty A, do të thot, është bo gabim. Do të se pacienti nuk mundet me bo operacion me njëjtin ven, edhe më sana i mu transferu, do të thot, njëjtin ven, ku është i njëjti ajer, që apo di, do të është paka shumë kjo arsua e rrezikshmërisë jetës pacientit. Po, përveç kësaj, ata shtretërit nuk i zënë dera me hi me vënu aty mrena në dhumat e pacientve, për shkak se nuk është projektu që është dohet. Është hala në tulla, i pa lynë, i pa funksionalizun, objektin. Edhe i pahishëm. Edhe i pahishëm që besa. Po, du më mëri dhe shme një pik të këtyne kërëtimeve. Të paga minimale, edhe të kjo të shmë bëhen dy pika, edhe të qështja e asistentës sociale në përgjësi. Sa her që partit politike, nuk o të baj vetëm me PDK, ishë e patëm edhe vetë vendosin edhe LDK-n, edhe AK-ja paka shumë është e ngjashme. Krejt partit politike, kur thojnë që kena mirrit pensionet, kena mirrit shtu investime në skema sociale, del parasysh një konstatim i Bankës Botërore të para dy viteve. Në Kosovë, dhe të qeveria është të investu me bo njerës demela. Dhe të përshpse? Dhe të ma letë edhe ma mirë ja qëtë një qytetarit Kosovës me shku në asistenë sociale, jetën shumë ma mirë, përshak se asistentet sociale dhëtë janë bullon këtë shpenzimet e pagës minimale, se sa me shku për punu për 170 euro dikon. Dhëtë që kjo është gjendja, dhëtë qeveri tona investojnë në rritjen e demelave, dhëtë njerëzve që nuk kanë ambice, edhe qëllimin kryesor një të kanë me shku me marë një asistent sociale, ose me hynë një për këtën e kategorive këto, përshak se nuk mund me shku me punu me pagë 170 euro. Tash, kur jem të paga 170 euro, edhe premtimi i partive politike mërë me rrit, e i vetë vendosit 250 euro, i LDK-s edhe PDK-s 300 euro, është i pamundur. Dhe pëse është e pamundur, dhe të të se këta, pak për këtëne dhe të e përmeni një fakt. Lidhët me këtë familjet e dëshmorëve edhe veteranët. Janë veteranët ata që nuk e lejojnë rritin e pagës në 300 euro. Aktualisht, dhe të i kena diku 36.000 veteran që marrin pare prej bugjetit të shtetit, diku 67 milion euro në vetë. E marrin 170 euro për shkak se ligji i veteranve, dhe deri sa nuk pastrohen listat e krejt veteranve, dhe deri sa na nuk e dim sakt sa veteran i ka Kosova, dhe të ata kanë i marrë 170 euro. Asni qeveri, e asë një për këtune partive politike, nuk e kanë morë gudzimin, i pastru lisat e veteranëve dhe me qartësu, edhe me shkëput, njërë e përgjithmonë, pagën minimale për i kontributit veteranit. Do të qeverit tona, do të i trajtojnë, jo dini të qënë veteran, të i pagu 170 euro, edhe pësa e ka reziku jetën luft. Do të a i ka shku me vdek, edhe tash qeverit tona e lejuin me dhonë asistenë sociale. Dhe veteranin dush me nda prej kategorive sociale, dush me pagu dini teqen për kontributin që e ka bo, edhe aj që ka vendos me punu dikon, me një kompani, me një ndërmarë mund pagu 250 euro, 300 euro, varsisht prej kapacitetit të shtetit që mund me pas me pagu ata, ose kompanis private që mund me pagu ata. Dhe deri sa këto parti politike nuk premtojnë darjen
e ligjit të veteranëve. Prej ligjit për pa, që për pagën këtë rast do të me qenë fair Adit Albini e tha që do të bëhet hetim për listën e veteranëve të rrejshëm, do të krijohet një komision. Hetimi është bën fal. Po, ngritën në debat parlamentar për këtë çështje. Hetimi është 5 vjet, do të kur Albini e përmend kë shkon Elezi, shkon Lumezi, vjen Elezi, është pikërisht për këtë. Po, do të thonë që e kanë në program. Shpallën të pafajshëm ata. Po, shpallën pafajshëm ata që dyshuohen se kanë manipulistat. Pra, na po flasim për një proces që ka nisë hetimet. Asnjë qeveri nuk ka pas guximin me qytetin në fund, nuk është përfunduar si proces. Edhe në kohën e Albinit kur ishte kryeministër, do nuk ka përfunduar si proces. Edhe tash kur dalin edhe premtojnë rritjen e pagës minimale, do të thotë pastaj ndikimi çka mund të pas në biznesin privat, çka mund të pas në jetën e përgjithshme është krejt tjetër. Do të thotë se asnjë nuk e kanë marrë çfarë efekti mund të pas paga minimale ngritja e saj në 300 euro tek biznesi privat. Nëse na i kena 90% të bizneseve mikro dhe biznese të vogla në Kosovë, qysh ka me paguaj një punëtor me 300 euro? Do të thotë unë nuk e di, a është shumë më mirë me pagu dikon më mirë, por nëse skem një analizë se qysh ka me pas efektin. Po kam një punë çarkullim ajo. Po, na kena 300 e diçka mijë të punësuar në sektorin privat që aktualisht paguon diku mesatarisht 320 diçka euro. Do të janë mesatarisht janë mbi pagën minimale që është kjo, po nuk ka një analizë. Po duket edhe çësia fillestare ka qenë banale sepse ti si shtet shumë i varfën ke kriju skem sociale për veteran në vend që me skiu kriju skem trajnuese për veteran. Një pjesë e madhe e veteranëve, një pjesë e madhe e veteranëve të Kosovës që këti kemi respektu kanë qenë të moshës rinore, në kuptimin kanë qenë të aftë për punë. Nëse kishte me qenë një parti politike që i thot na do ta ndrojmë ligjin veteran që me investu në trajnime të tyre, ata që nuk janë të ofër punëshe me i trajnu për diçka konkrete, unë jam i sigur që jo veç që i kishë përkra populli, po edhe kishe pas benefite shtetërore shumë atë moja, sa do të thosht ai numër, po thojna 30.000, paramendo me i pas 30.000 njerës të oftë për me bo në punë të caktume. Nëse s'ka bëj, përmesme korrekt edhe me PDK-n. Dhe PDK-n nëse s'ka bëj ka premtu që ka me ndo këtë qështën e veteranve prej pagës. Në fakt, ka premtu që ka me mundësu veteranve me punu edhe një pun tjetër përveç që asistentës sociale që e more. Për shok se aktualisht, veteranit paramendoj ndalurot me po një pun tjetër, dhe të injehet. Nuk i ndalohet, po nëse e zgjedh ato nuk e merr kët apo. Po pikërisht, do thotë, ai është kontributi 170 euro që është i pakt për mendimin tim, do të është kontribut për sakrificën që ai që e ka bën luftë, jo për punën që e bën. Do thotë, nuk mund më ndalu një njerit që ka sakrifikuar. Gabimi më i madh është i ndalum me punë dika tjetër. Edhe tash unë uroj vërtet se ato parti që të vjen në pushtet me bë këtë farë me përmirësu këtë gabim që është që na përcjell tash e 20 vjet, për shkak se ti nuk mund me trajtuar jo dinit tetë shumë një veteran të luftë. PDK-ja, nëse po flasim për disa prej pikave tyre kryesore para se të dalim tek pjesa e OAK-s, Safet. E kam analizuar me vëmendje dhe vërtet kisha qenë shumë i lumtë që të realizohet në praktik një parashikim i tillë, të paktën sa i përket aspektit social. Por para sa ditën dëgjova një kandidat në zgjedhje të një partie politike i cili kishte qenë menaxher i një ndërmarrje publike, dhe ai ndërmarrje publike sa e ka menaxhuar kishte falimentuar. Edhe një gazetar po e pyet zotëri, thotë si doni ju të bëni deputet në parlament, ndërsa në pozitën e menaxherit në ndërmarrje publike keni qenë aq i dobët dhe keni shkatruar. Tha mos un pyet çka ka bën të kaluarën, dëgjo tash e do të bëjnë të ardhmen. Prandaj në këtë drejtim besoj që në Kosovë kjo është dëshmon më mirë që s'mund litet për projekte dhe programe të pasurta ekonomike pa ngjyrë dhe konfrontacion politik, është një kontradikt që edhe me tutje nuk kuptohet çësia ndaj sektorit privat, por përzihet me atë publik dhe nuk mund të kesh, do thotë, mbështetje të sektorit privat nëse garanton rritjet paga në sektorin publik, sepse askush nuk do të shkojë të punojë në sektorin privat, ku duhet punuar, duhet ndjerësitur, duhet angazhuar, duhet krijosh performancë, se çdo një do të tentojë shkojë në administratë, ta marr pagë të mos performoj, të shfrytëzoj me ditje, të thoj në përkrej botën dhe besoj ky është degradimi më i madh. Prandaj në këtë drejtim vërtet që të realizohet një shemë tillë, një program i tillë me këta numra, me këto përqindje, buxheti i Kosovës duhet të jetë brenda vitit, sipas kalkulimeve të mia 4 miliardë 100 milion euro. Prandaj është një mision që vërtet një farë formë i pamundur për të realizuar, është i dëshuruar, vështirë realizuar, po shikojmë.
Dhe një prej çështjeve tjera që ja vlen të analizohen sa herë që bëhen analiza para zgjedhjeve në Kosovë është edhe kohëzgjatja e qeverive, me që mirë është me pas programe për 4 vjetë, po si jom bashkë i sigur që zgjasin qeverit nga 4 vjetë në Kosovë. Si do qovë, do të kalojmë shkurt në përpikat kryesore të programit Aliansës për Ardhmërinë e Kosovës, i ndonë në dy pjesë, ata e quajnë pakoja rindërtimit dhe e quajnë Alianza për zhvillim, nëse nuk apo është termi dytë, por do dalim në këtë, në pakon e rindërtimit që i thonë, 1 miliard euro fond, të cilin do të marrin prej bugjetit, fondeve të jashtme, borxhit publik dhe grandeve, pastaj financim të sektorit privat me kredit buta, grejs periud 2 vjeqare, afat krimit 5 vjetë, nga 100 euro për kokë banori, 80% të rogës të subvencionohet për se cilin punëtor të këthyrë në punët që ka kontrat minimalje 1 vjetë, 80% të rogës për se cilin punëtor që e ka humbur vendin e punës dhe nuk thejet në punë, 150 euro për 3 muaj për se cilin grua të punëzuar me kontrat minimalje 1 vjeqare, subvencionim 20 euro për se cilin fëmi të regjistruar në para shkollor, leci tatimore me qëllim të mirëmbajtjes e likuiditetit të ndërmarjeve private, energjie që ndryshme në përmjet diversifikimit të burimeve, që është një farë ndryshimin krasim me insistimin për termocentral, revitalizimi trepshës, rrug treja dhe zgjerim i rjetit hekurudhor, Safet, po e vazhdoj me ty, kanë gjashmëri, mirë po ka dhe gjërat e cilat në base politikisht është fështirë të spjegohen për një parti që vetën e proklamon si djathtë. Në e parë duke kuptohet që orientimi kryesor i Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës nuk është fokusin në zgjedhje, po është në postin prezidentit, dhe në që se e targeton këtë pozit, atër të gjitha këto janë sporadike, mi po prapë po e shëhë që definitivisht ipet shumë atë për konotacion aspekt social që duhet të respektohet, realizimi një gjithë të tilë do tjetë vërtet mjatë se i dusë, por për fat është i vetëmi program që të pak të në veti engërthen një qasje më praktik ndaj një ndërmarrje publike që ka rëndësi multidimensionale, çfarë është revitalizimi i Trepshës. Në këtë drejtim flitën disa projekte të cilat kanë filluar sa i përket hekurudhës dhe do të thotë rrjetizimit në hekurudhë në Ballkan, në veçantë në Ballkanin Perëndimor, por definitivisht është tipik një program në një që gjason një kampanje agresive apo një marketingu politik në zgjedhje, por po e them ajo që kam intereson më tepër është një qasje për herë të parë direkte dy sfidave kryesore, energjia e qëndrueshme dhe revitalizimi i Trepshës. Nuk i bëhet nder Kosovës të thuhet që është fuqia 6 në botë sa i përket rezervat lignitit dhe të jetë importuesi energjisë elektrike dhe besoj që ne duhet të shlirohemi nga mafia e tregtarëve të energjisë elektrike që e dominojnë Ballkanin dhe besoj për këtë duhet një partneritet, duhet një analizë, por duhet edhe një guxim. Dhe e dyta, nuk i bëhet nder Kosovës nëse koncentrohet dhe zet apo mineralet e Kosovës eksportohen si mbeturina metalike, sot në institutet të ndryshme të Zvicrës, nga një ton koncentrat i Trepshës që eksportohet si mbeturin, nxirren 33 metale dhe me nanoteknologji do thotë prodhohet edhe infuzioni për smundje të rënda mjekësore. Në këtë drejtim besoj që duhet të jetë prioritet gjetja e mundësisë së rritjes së vlerës së shtuar të këtyre koncentrateve, të paktën si gjysmë fabrikate dhe jo të eksportohen si mbeturina metalike, sepse këtu humb Kosova dhe po e shtini që mu këto ndërmarrje publike në vend që të jenë pjesë e procesit të ndërtim dhe të fuqizimit të shtetit, qoftë me punësim, qoftë me promovim, qoftë me kontribut në buxhet, ju mbo barë shtetit. Askur derimtar nuk e preku, si do t'ja dalin të stabilizojnë tensionet sociale në ndërmarrje publike, që buxheti i Kosovës e pagun Trepshën, buxheti i Kosovës e paga për punëtor të telekomit, buxheti i Kosovës është asistent për shumë ndërmarrje publike dhe deri ku do shkojë një gjë e tillë. Prandaj besoj që e tëra kjo dëshmon, programet janë shumë atë për eksterne apo perifere, ju mungon guximi të ballafaqohen në mënyrë direkte me problemet aktuale dhe për çuditërisht në këto 4 projekte të programe të prezentuara mungoj një fjalë ose një fjali që ka qenë dominante në projektet e të kaluara, sepse si duket procesi i praktikimit është në fund dhe nuk shihet që është nevoja për krijimin e zonave ekonomike, sepse si duket politikëbërësit nuk kanë mundë të privatizojnë 200, 300, 400 hektar tokë me çmime të lira dhe të shndrojnë në zona ekonomike. Edhe pse diçka e tillë veç është bërë, nëse zgabojmë me zona ekonomike, disa eksperimentime i kemi pasur më herë
vendet jo se kanë kalu shumë mirë. Ti do duaj më mirë ta dije se unë. Ja, në fakt ne kem diku tet zona ekonomike nëse zgabon funksionale. Në para kë kalu. Po. Po unë ku pas propozoj këtë Kosovë me shpall zonë të lirë ekonomike. Edhe çashtu ja vlen shumë më shumë për shkak se jemi vend i vogël, edhe tash nëse e shohim integrimin e vendit do të thotë në BE, edhe nevojën për mu bashku me rrit tregun më të madh, do të na mund të kon konkurrent me Serbinë dhe me vendet e tjera të rajonit, u shpall si zonë ekonomike, tu i dha mundësi bizneseve të vendit, qoftë IT-së, qoftë bizneseve të me interes për shtetin, të i dhonë mundësi më të mira që mos me shku në Serbi ose dika tjetër, me najtë këto. Po, këthejmi te, a këja shumë shkurt. Kur e shak shto në përgjësi, duket shumë pako eri më këmbjes ekonomike. Do thotë, e kësaj një farë intervenimi e emergjent, që i duhet vendit pas pandemis, po që kjo është dashtë më bo me ligjin për rrimë këmbje ekonomike. Dhe të është paka shumë atë pjesë që nuk janë përfshi në ligjin për rrimë këmbje ekonomike, e që i ka posë si amandamente AK-ja, dhe të janë pjesë e programit ekonomik për qeverin e arshme. Nuk e di prej nga kanë më gjithë mjetet, se është kogja 1 miliard euro kërë e shumë fond për ndërtim ekonomik, 1 miliard euro, pa një afat të rikur, që kam qartë në qëfar periudhe kanë më investu 1 miliard euro. Për ato në paranteza përmenda këtë punën e mandateve të qeverit. Tash, kjo, mësaktimi afat dhe mësaktimi kohës dhe të bandë vështirë me po qka, qysh, përveç të subvencionimit pagave 80% dhe këthimin në punë, edhe kjo 150 euro për 3 mujë për se cilën grutë punësurit, dhe që janë konkrete që mundët me ditë qka, kjo pjesa 40 euro për para shkollor, besoj që ka më kanë interesant edhe me interes nëse dim partia me shqit në opinion, për shak se njerëzve e kanë borë qështin e pagesës para shkollorve në shumë anë tjera. Dhe më kompliku, Ermal? Unë këtu nuk përshë diçka konkrete për IT që kësha mujtë me më analizu. Ndështaj kemi hypa hak disa për partive sepse e gjithë programi politik nuk ka qenë këtu, këtu kanë qenë disa bullet points, kanë program politik. E ko, ato e thash 2-3 herë, që këtu e në diçka shka unë kom selektu prej programit. Vërtet, e vërtet. Tash, nëse sërshë sumë të akonë mu, nuk jam ekspert ekonomik, po një gjatë që pëmë pëlqen të kjo, që ka numra konkret, ka gjana konkrete, është e qytetarit asha po i beson këtyne dhe mundët me prit pri AK-s një diçka të tilë. Jënë disha shifra që e thanë para folësit që ma eksperta ma të mëjësën në këtë lami, që ndoshta është e pa mundën, po kjo ka të bëjnë ndoshta me mu subjektivisht, unë nuk i besoj ideologjisë që shtetit duhet me ndimu ndërmarjet. Une e nuk do të thot që jëmë kom drejt ose s'kom drejt, është ideologi që une mendoj që shteti është diçka shumë e thjesht, diçka që duhet më marrë me ligje, me infrastruktur, e jo me ndim të ndërmarjeve, sepse kemi kriju shumë raste sociale, jemi të kriju shumë kompani që në të nvarna pi tenderave publik edhe pi grantëve publik, e nuk kemi kriju konkurencë të tyne. Qartë. Sot, personalisht që nuk pajtohë në fare me parafolës të mirë, që une kësha pasjef me largu pa këtë ideologjin ose mendimi, sepse nuk e di, ndoshtë ta trep që është një diçka shumë interesant për Kosovë, po une nuk kom dhona, nuk kom ledzu në 20 vitet e fundit, sa kanë qenë hyrje daljet, për themashtu të trep qës në Kosovë. Do tëtë, nëse dindi kush me më tregu, sa a kemi fitu diçka si shtetë për trep qës në 20 vitet e fundit, une mendoj që s'kemi fitu asë, s'ka fitu trep qës për para, statistika që kom ledzu trep qës mund ka qenë humbje, edhe në kone Jugoslaviz, edhe pës trepë që a punën e Beogradin tërshdojt, po më duke të ka qenë gënjë është të remadhe, po revitalizimi i sojna, a ja vlenë. Unë e mendoj, me e marë se cilin qeverisët, edhe jënë të shku, të ashtë pare zjedheve shumë mirë që jënë të shku, po shpesoj vazhdoj me shku, edhe me e qunë Link Plus në kompani të onë, edhe në kompani që në konkurent ato në që një kom shumë shuk, me e qunë në Kuti, në Rot, në Frakton, UCX, që ato jënë trepësa, që ato jënë trepësat e vogla që mund më bo trepësat më dhaja për Kosovë. Se një ingjiner, sot verik, sot, prodhon, kur po flasë, GDP, sa një ingjiner, sot verik i Gjermanis, do tëtë GDP-ja për kokë banori në ingjiner, sot verik është e barabart me Evropë, sot një ingjiner, sot verik, prodhon sa me mbjellë të zdi sa ari tokë me domate.
Ideologjina nuk kena qysh mja spjegu ndryshe pos me numra, me matematikë, është e thjesht, është e shkrume kjo. Ndoshta Trepça e ndron komplet konceptet e zhvillimit të Kosovës. Po ma tregot dikush një numër, na jap dikush pse 20 vjet unë nuk e kum pas, po ku qytetar, si qytetar i thjesht, një numër që thot se kaç parë është investuar në Trepçë qeveris, ndoshta e din, ja? Edhe kaç parë kanë ka fitu Kosova pisajna. Në Telekom të Kosovës, një kohë të gjatë kemi marrë dividend bukur të madhe nëse ju kujtohet. Megjithatë ato kanë qenë parë të qytetarëve të Kosovës, që pastaj janë kthyer në investime kapitale prapë për qytetarët e Kosovës, që s'ka qenë kur fare mire me këshyrë hollëll, sepse nuk kemi eksportuar, nuk kemi prur parë për jashtë. Veç pak, edhe nikosisht i kemi pagu telefoninë më të shtrejt në Evropë me rrethin për shërbimet më të këqija. Që një pjesë e madhe parave ka shkuar në Monako e të tjera të tjera. E tjera. Por për Trepç, nëse e din dikush, nëse e dol minus, nëse e din dikush sepse kemi rastin e Feroniklit që ka pas keq përdorime, është s'dihet sot eksite, sa ka qenë benefiti i Kosovës, i qytetarit të Kosovës për i dzeve linjet na adime që kemi. Por është viti 2021. Ama a kishë shumë një diçka, më falë, po, që shumë shkurt, jemi këtë në fund, po, personalisht jam i thari asaj nëse kompanit tona të IT-s, janë super të mira, edhe me të njëtën software që ju e prodhoni, arrin atje në Austri ose në dika tjetër me nanoteknologji, me shfrizu këtë kapacitetin ose këtë dzehet e Trepçës, dhe me boni diçka shumë të mirë, pse të njëtën nuk mundu me apliku në Trepçë? Se unë pëtëm ndoshta mundemi. Në, më falj, falj. Unë e thash, besoj, unë thash, kesh shumë qartë. Në krejt botën e civilizuar, të zhvilluar, ndërmarët publiki janë në funksion të shtetit, nuk janë barë shtetit. Këto kompanit e na janë barë të shtetit. Kombet dhe shtetit nuk shuhen për hirtë ekonomisë dhe për hirtë kulturës, shuhen për hirtë politikave të gabuara. Dhe po këthemi në profesion në juj, ju po e shoh që vërtet jeni në aspektin global mjaft aktiv. Sot kompania që dominon në autoindustri është Tesla. Baza apo substanca e veturës Tesla është bateria. Dhe ma thuj, cili vend në botë ka predispozita më të mira mi prodhu bateritë më të mira në botë për vetura elektrike se sa që e ka Trepça ose Kosova. E ka plumbin, e ka cignin, i ka gjitha metalet që janë përbërës një bateri të tillë. Prandaj është koha kur duhet të mendohet në add value të resurseve dhe jo ato të shkojnë vetëm si Beturina. Qartë, unë nuk e di duhet mi hudh si Beturina asnjëherë. Unë po them që nasi po kërkon shifra për të konkretizuar edhe si edhe, bravo, nuk i kem. Dgjom, i vetmi shtet në botë që statistika jep rezultatet sakta të dhënave të gabuara është Kosova. Duhet të ndryshohet kjo çështje. Prandaj besoj që një rekomandim duhet të jetë, nëse jo do të thotë dogana, nëse jo administrata timore, në kuadër të Bankës Qendrore të Kosovës, duhet të jetë departament i veçantë për dhëna. Nuk vlejnë dhënat e entit statistikave për vitin 2019 të botuara në dhjetor të vitit 2020. Ma vrove pyetje, nëse nuk vlejnë dhënat, çka më veçu për programin të August, profesor? Jo, në veçdesh. Për dallim. Edhe po të thoja këto në fillim të misionit, nuk di çka kishim fol 100 minuta. Jo, mirë kjo. Do mon, po ta kishëm pos budgetin 5 miliard, kishëm pos mundësi me realizu programin e AK-s, unë e mura vetëm një pozicion atë që dhe 80% punëtorve 80% pogës 80% pogës që për gjithë punëtorët të cilët kthehen në punë. Nëse tash gjatë pandemi si kanë hub dikon 60.000 vendet punës punëtorët dhe e morëm një pogë minimale 300 euro, do moni i ro që e bon e logarin me heret, i ro diku 163 milion, që rritet koste e budgetit, vetëm për atë pozicion, duke mos e logarit nga 100 euro për kuk banurit, kështu që po ti kishim pos 5 miliard, besoj që kishim pos mos me realizu programin e AK-s. Zgjedhjet janë më 14 shkurt, deri më 12 ka fushat, këto dhe premtimet e gjashme do të dëgjoni. Jo të gjitha për tyre mund t'i gjeni e thash në hyrje, jo të gjitha partit i publikojnë në web faqet e tyre programet ekonomike. Ma herët, kur kemi pas debate politike, pura u shtënë që edhe ashtu për program si vjetë po votohet më pak, se do të qovë si vjetë pandemia po imponon debatin për ekonomi dhe pikrisht rrëfasaj se qka është realizueshme dhe qka është ma konkrete në premtimit ekonomike të partive. U morëm sot duke falendruar Safet Gërgjalion, Medajn Hashanin, Zekria Shabarin dhe Ermal Sadikun. Këtu të tashlejmëroj emisionin për sonte, tashetut jeni jashtë kontekstit.